Sërish së bashku në takimin e fundit të javës është e premte data 5 korrik dhe do të qëndrojmë si për herë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta, kështu që ju ftojmë të qëndroni në A2CNN në Dita Jonë. Mirëmëngjes nga unë Aldona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, vim nga ABA Center në kryeqytet drejtën shtëpitë tuaja dhe këtë të premte zonë zotrin, nuk do të jemi vetëm. Kemi shumë kolegë që do të na rrethojnë, informojnë gjatë ditës sotme dhe të ftuar këtu në studio, ja disa prej temave kryesore. Dorian Kodra, producenti politikës në A2CNN, vjen sot në program si çdo të premte për të folur për gjendjen politike të vendit pas zgjedhjeve të 30 qershorit. Ftesa e Metës për zgjidhjen e krizës me zgjedhje të trefishta më 13 tetor, përgjigjja e majorancës me procedurat e shkarkimit si dhe protestat e reja që opozita lajmëron, janë tema që do të bisedojmë sot me Dori në Dita Jonë. Me kolegen Rosalba Bejdo, e cila sjell rubrikën Bota në një javë në programin tonë, sot do të flasim për udhëheqësit e rinj në Komisionin Evropian. Gjithashtu do të diskutojmë për organizimin e jashtëzakonshëm personal që presidenti Trump solli në Washington DC për 4 korrikun e pavarësisë amerikane, si dhe për hapin që Donald Trump hodhi në Korenë e Veriut gjatë takimit atje me Kim Jong-un, liderin suprem. Sot me kritikun letrar Agim Baçi do t'ju sjellim romanin Valë si lumturisë nga Ylli Taliçka, një roman ironik dhe absurd i bazuar mbi një histori të rrallë dhe të vërtetë të familjes Popa, që qëndroi 5 vjet në ambasadën italiane në Tiranë pasi hyn atje gjatë viteve të fundit të diktaturës. Na ndiqni për më tepër në Dita Jonë. Është me të vërtet libër shumë i mirë, kemi që tani këtu në studio Valësin e lumturisë, cilin ju sjellim sot si sugjerim bashkë me Agim Baçin. Por nëse ne sugjerojmë çdo të premte, sot është dita që edhe ju të sugjeroni. Po, sepse për këtë duam të pyesim në A2CNN, në Facebookun e A2CNN. Pra, edhe pyetja që kemi vendosur është cilin libër do të sugjeronit për lexim gjatë kësaj vere. Dhe duam të dimë opinionet tuaja, sugjerimet e teleshikuesve, për të kuptuar pak edhe shihet tuaja mbi leximin se jo. Ne her pas here bëjmë këtu në Dita Jonë në ditët e premte me Agim Baçin dhe duam të dimë dhe shihet tuaja dhe shikojmë se cilat janë përgjigjet. Patjetër, është fjala për sugjerimin e librave, pra. Kështu që si çdo të premte, por tani më në të kundërt, ju mund të sillni tuajat në Facebookun e A2CNN. Bëni dhe miq të faqes atje, ndërsa jeni është me të vërtetë gjithmonë e përditësuar me lajmet më të fundit, kështu që është diçka më shumë për të patur në Facebookun tuaj. Me që jemi këtu dhe po përmendim komunikimin ton virtual, natyrisht na gjeni në adresën e Facebookut A2CNN, jemi në Instagram gjithashtu. Nëse doni të shikoni fotot dhe ngjarjet e përditshme të gjithçka që ndodh në realitetin shqiptar, por mund të shkarkoni dhe aplikacionin e A2CNN, ja ku e kemi ndërkohë del, është e kam këtu, pikërisht këtu. Sa t'ja marr dorën sepse del aty, është aty, por gjithsesi ju mund ta shkarkoni në telefonin tuaj për qënduar gjithmonë të informuar. Okej. Super. Tani do të shkojmë tek Erion Dushi, zonja zotrinj, ai ndodhet në studion e lajmeve dhe bashkë me redaksin për na sjell këtë edicion të parë informativ. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E premte, si po ndihesh një? I çliruar. Në fakt ka qenë një javë gjatë, po? Javë gjatë, një fundjavë zgjedhjesh. Ka qenë një javë sa 2 javë kjo. Në fakt për ty ka nisur të shtunën e kaluar, ka nisur që thënën e kaluar, le të themi tamam edhe ja ku jemi. Linja për ty. Faleminderit. Lulzi Basha paralajmëroi të tij të përgatiten për një verë pa pushime në mbledhjen me forumet më të larta drejtuese, Këshillin Kombëtar, kryesin dhe ish grupin parlamentar, lideri i opozitës tha se agenda e protestave nis me 8 korrikun. Një ditë pasi një pjesë e kryebashkiakëve të djathtë paralajmëruan se nuk do të lirojnë zyrat, Basha mësohet të jetë shprehur se do t'i mbështesë ata në atë që PD e konsideron të drejtën legjitime për të mbajtur detyrën deri në zgjedhjet reale. Shkarkimi i presidentit Meta, reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore kanë qenë kryefjala e 3 orëve debat në parlament gjatë ditës së djeshme. Majoranca nuk negocion reformën në drejtësi dhe ka një përgjigje për kreun e shtetit. Për kryetarin e grupit parlamentar socialist Aulan Balla, presidenti është pjesë e një grupi që kërkon të pengojë reformën në drejtësi dhe për këtë do të marrë përgjigjen që meriton, ndërsa opozitarët në parlament kushtëzojnë çdo votë edhe për shkarkimin e Metës me ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ne shqiptarët kemi perceptimin më të lartë të korrupsionit në krahasim me vendet e tjera të Ballkanit. Raporti vjetor i barometrit të Ballkanit të korruptuar thotë se sipas shqiptarëve, partitë politike, shërbimet mjekësore, sistemi gjyqësor ashtu dhe parlamenti janë të korruptuar. Ashtu siç ka ndodhur që prej 2016-s shqiptarët raportojnë numrin më të lartë të rasteve të mitmarrjes në krahasim me rajonin. Kthes negative, sipas raportit ka marrë edhe kënaqësia për jetën. Rajoni sipas barometrit të Ballkanit duhet të bëjë më shumë për të përmirësuar besimin, veçanërisht për të siguruar pavarësinë politike në institucionet kyçe ashtu si dhe stundimin e ligjit.
Të rinj shqiptar njohin më mirë gjuhën e huaj dhe gjithnjë më pak shqipen. Këtë fakt e tregojnë rezultatet e provimeve të maturës shtetërore që nxjerrin problemet në shkollat e tekstet. Teksa shpërblet investimi i prindërve ndër vite për gjuhët e huaja. Këtë vit maturantët kanë dalë më mirë në testimin e gjuhës së huaj dhe matematikës dhe më dobët në gjuhën shqipe e letërsi. Në provimin e anglishtes, 63 maturantë kanë marrë pikët maksimale të testit dhe 10 absolute, 31 në matematikë, ndërsa në gjuhën shqipe e letërsi, asnjë prej tyre në rang vendi nuk ka arritur maksimumin e pikëve, ndërkohë kjo maturë shënoi edhe mbylljen e ciklit të parë të kurrikulës ku gjuha shqipe dhe letërsia janë lënë më vete. Presidenti rus Vladimir Putin dhe delegacioni i tij nisën vizitën zyrtare në Itali me një takim me Papa Francesku në Vatikan, ku biseduan dhe situatën politike në vend. Shefi i Kremlinit synon që do bind Papa Franceskun që të zhvillojë vizitën e parë në historinë e një pape në Moskë. Më vonë u takua me kryeministrin Giuseppe Conte dhe presidentin Mattarella. Masa të rrepta sigurie janë ndërmarrë për të garantuar mbarvajtjen e vizitës. Me këtë udhtim, Putin synon që të fuqizojë dhe marrëdhëniet ekonomike me vendin antar të NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Në mbrëmje e priti një darkëpunde me zëvendës kryeministrat Luigi Di Maio dhe Matteo Salvini. Kaq për momentin. Bashkë ritakohemi pas pak. Faleminderit Erion për këtë informacion, do të kemi sërish mundësi të informohemi në bllokun tjetër informativ. Faleminderit. Mirë, në rregull, jemi ende erët në mëngjes. Besoj që keni dëshirë të dimni si është trafiku në këtë fillim dite. Është ora 7:06 minuta. Besoj si për herë e kemi kuptuar që është ai trafiku më i ngeshëm pak kështu, akoma se nuk kemi zgjuar, jemi pak kohës, por që pastaj themi jo. Çfarë je pak kohës? Çik do shpreh gjumashët. Mirë, shumë mirë. Shikojmë hartën e kryeqytetit në këtë moment, zonja Zotrinj, duket që shumica e Tiranës është në të gjelbërt në këtë çast. Shohim rrugën Teodor Keko që shfaqet tëra e gjelbërt, dhe gjithashtu rruga Dritan Hoxha, e cila nuk ka probleme në këtë momente, aq më pak. Në unazën e sipërme shikojmë pak të kuqe vetëm tek përballë shkollës gjimnazit Harry Fulls, pra dhe ca më tutje tek lidhja e unazës me Siri Kodrën. Shohim gjithashtu në këtë mëngjes se ka pak trafik tek tregu industrial në unazën e sipërme, ndërsa takohet atje me rrugën e Dibrës, përndryshe pastaj ka retrotullimi 21 dhjetorit, pak pritje dhe gjithashtu rruga e Kavajës, por mund themi që janë shumë pak dhe edhe më pak se sa ditët e tjera të javës, Aulon. Sot duket që Tirana është e gjelbër në këtë moment, ndryshe nga po themi çka qenë në periudhën e pranverës apo të dimrit, apo edhe kësaj jave, sot ndoshta dita më e qarkullueshme në qytetin e Tiranës. Në fakt është e premte, ka shumë nga ata që kanë planifikuar. Ka ikur, më duket se kanë ikur ca. Të ikin atë fundjavën e gjatë të premte të shtunë të diel dhe nuk kanë fajë dhe bëjnë shumë mirë sepse është akoma ngrohtë, është akoma nxehtë dhe për këtë, nëse doni të planifikoni fundjavën tuaj, na dëgjoni sepse do të keni dhe Tanja Pori në linjë tani, në linjë të drejtë për drejtë për të mësuar se si do të jetë moti gjatë kësaj fundjave, ja ku e kemi dhe Tanjën. Tanja, mirëmëngjes, si do të jetë moti gjatë kësaj fundjave, duan të dinë shumë nga teleshikuesit tanë, temperaturat maksimale, si do të shënojnë këtë herë. Jemi kurioz të dinë. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes shikues a dy CNN. Këtu nga terreni në fakt në këtë moment është këndshëm akoma dhe besoj që edhe një orë mund të jetë e suportueshme në terren dhe më vonë do të jetë shumë e vështirë për ato që lëvizin në ambientet e hapura. Megjithatë dita e sotme, por edhe shtunat e diela kanë paraqitur e njëjta tablo e motit, pasi kemi kryesisht kthjellime në të gjithë territorin shqiptar, megjithatë pasditet. Edhe sot, më pak të shtunën, por edhe pasditën e së dielës, kemi zhvillim të vranësirave lokale në zonat malore, ku nuk përjashtohet mundësia e rrebesheve të shkurtra të shiut, si dhe ekziston mundësia për ndonjë stuhia fat shkurt të breshëre. Temperaturat sot të larta janë pak më të ulëta, pra po themi rreth 1 apo 1.5 gradë më të ulta se sa dita e dieshme, megjithatë mbeten problematike në zonat urbane, maksimumi do të shënojë 36-37 gradë Celsius, kjo sot, por edhe gjatë të shtunës dhe të dielës nuk presim luhatje të ndjeshme të temperaturave. Ndryshimi ndërmjet temperaturave të së premtes të shtunës të dielës është diku, domethënë nuk i kalon 1 gradë, që është me 0.5-0.8 gradë Celsius. Në fakt, Tanja, jemi kurioz të dimë se si janë temperaturat edhe gjatë natës, sepse duket sikur marrin pak frym pak sa më lehtë gjatë natës, ndoshta edhe në të gdhir kur afrohet. Do thosha për këtë natë, kam përshtypjen që nga gjitha netët kjo e fundit ka qenë njëra kur sikur nuk zbriti fare. I thua? Aja Tanja na informon, nuk e di sa ulen gjatë natës Tanja temperaturat. Po në fakt,
mbrëm, por edhe një natë më parë, sepse 2 ditët e para të 2 netët e para të korrikut ishin të freskëta, megjithatë sapo kanë nisur që netët të jenë të nxehta në zonat në 80% të territorit shqiptar, temperatura gjatë natës, pra gjatë gjithë 24 orëshit më saktë, nuk bien poshtë 19 gradë. Pra në 80% të territorit shqiptar kemi 19 deri në 25-26 gradë Celsius, kjo është vlera më e ulët në 24 orë, që zakonisht shënohet gjatë natës, prandaj dhe netët ne i kemi me vap, kjo jo vetëm për shkak të temperaturave të larta gjatë natës, por edhe për shkak të prezencës së lagështisë në ajër, të cilën ne diskutuam dje në studio. Më mirë, kjo është e vërtet për Tiranën, apo është e vërtet edhe sepse sapo thej që 80% e territorit nuk zbret 19 gradët gjatë natës. E zëm në Puk, nuk zbret në Puk? Po, në fakt ka një koincidencë sepse të gjitha këto net me temperatura mbi 19 gradë Celsius, Blendi i quhen net tropikale, dhe në fakt jo, Puka nuk bën pjesë në 80% e këtyre zonave me temperatura shumë të larta gjatë natës. Puka, Baramcuri, Hasi, pasaj një pjesë e Bulqizës, Librazhdit, pasaj me poshtë Pogradec, Korçë, Erseka, këto janë zona, jo e gjithë zona, po këtu ka zona ku temperaturat janë ende 14 deri në 16 gradë Celsius gjatë natës, të cilat janë shumë më të freskëta se pjesa tjetër e territorit, por mos harroni që edhe për këto zona vlerat 14 deri në 16 apo 17 gradë Celsius, pra vlerë më e ulët kjo gjatë natës është shumë problematike, sepse janë zona që historikisht kanë qenë shumë të freskëta edhe gjatë natës. Pra unë mbaj mend që në Korçë, Pogradec, Ersek flihemi organ gjatë natës në shumë vera, të paktën para 90-s. E vërtet. E vërtet po ikën ato kohra. Mirë, faleminderit Taja Porja për këtë lidhje të parë. Do të takojmë sërish së bashku për të marrë vesh se si është moti edhe më gjerë se sa. Ishte interesante se po folim për trafikun pak më parë dhe po shikoja mbrapa Tanjës se vërtet thuaj se nuk lëvizte fare. Trafiku është diku zona afër nesh tek liceu aty, por jo. Me sa duket ende. Do shikojmë tani se ç'ndodh në për sa i përket trafikut nuk lëvizaj shpejt, por shohim që do të lëvizin gjërat për sa i përket sportit, zonë zotrin tani një lidhje me redaksin sërish aty na pret Erald Kodeli, sot mëngjes ka edhe ai gjithë informacionet sportive. Erald, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes dhe Aulona. Do të kalojmë në Angli, aty ku Frank Lampard, legjenda angleze e futbollit, ka marrë zyrtarisht drejtimin e Chelsea. Ish me sfushori i bluver, i kthehet në klubin e tij të zemrës, por këtë herë në rolin e teknikut. 41 vjeçari ka lënë skuadrën e Derby Countyt në ligën e dytë angleze dhe do të pasojë Mauricio Sarrin që u largua nga Londra pak javë më parë drejt Italisë. Ish lojtari i kombëtarës angleze ka luajtur 648 ndeshje me blut e Londrës duke fituar 11 trofe, përfshirë edhe Champions League-ën. Lampard ka marrë drejtimin e Chelsea në një moment kur klubi është i pezulluar në merkato për 2 vite nga FIFA. Rikthimi i madh edhe ai Gianluigi Buffon të Juventusit pas aventurës së sezonit që lan pas, legjenda italiane e Portos u kthye në shtëpinë e tij. 41 vjeçari mbriti mëngjesin e të njëjtës në Torino për të kryer vizitat mjekësore atje ku u prit me ngrohtësi nga qindra tifoz bardezim. Buffon nënshkruajti kontratën 1 vjeçare me Zonjën, ku do të qëndrojë si portieri i dytë, ndërsa synon edhe një post drejtuesi në përfundim të sezonit. Ish numri 1 i Portos së Juventusit do të provojë për herë të fundit të ngrejë lart trofeun e Champions League-s, ndër të paktën tituj që i mungojnë në karrierën e tij të jashtëzakonshme. Kaq për sa i takon kësaj hapësire të parë sportive, Blendi dhe Aulona, linja sërish për ju. Okej, faleminderit Erald. Shumë mirë. Atëherë mbasi morëm këtë informacione pra këtë blok të parë, mësuam çfarë ka ndodhur, mësuam për motin, ju dhamë Gianluigi Buffon që trafikun, rikthehej Juventus. Sportin, ai kishte lajm mirë, si ku diun tash, si buka e thekur dhe çokoladata. Po nuk imagjinoja në duhet të shkonin bashkë, nuk ka se si të ndodhte ndryshe. Mirë, shumë mirë, tani është një informacion që ju japim, data 5 korrik, të risjellim në vëmendje në kujtesën tuaj se cilat janë ngjarjet më të rëndësishme të kësaj date dhe më pas do të jemi këtu për të klikuar në mediat online këtë mëngjes. Kthehemi shpejt. 1295, Skocia dhe Franca formojnë një aleancë kundër Anglisë. Kushtet e traktatit përcaktonin se nëse një prej 2 vendeve sulmohej nga Anglia, vendi tjetër do të pushtonte territorin anglez. 1687, shkencëtari Isaac Newton boton veprën e tij, e cila u cilësua si fillimi i epokës së një revolucioni të madh në fizik, që nxori në dritë matematikën, shkencë e cila deri atëherë
kishte mbetur vetëm hipotetike. 1946, bikinit dalin për herë të parë në shitje me njerë pas një sfilate të modës në pishinën Molitor në Paris. Shumë vende perëndimore i shpallën ato të paligjshme, ndërsa Vatikani i futi në listën e mëkateve. Bikinit filluan të popularizohen nga yjet aktore si Brigitte Bardot dhe Ursula Anderson, dhe nga mesi viteve 1960 u bën të zakonshme nëpër plazhe. 1950, Parlamenti Izraelit miraton ligjin e kthimit që u jep të drejtë të gjithë hebrejve të emigrojnë në Izrael. 1954, BBC transmeton buletinin e saj të parë të lajmeve televizive. 1958, Karol Wojtyla, që më vonë do të bëhej Papa Gjon Pali II, u caktua peshkop ndihmës në Krakov në vendlindjen e tij në Poloni. 1990, Serbia pushton radio televizionin e Prishtinës dhe e mbyll atë. Të gjithë punonjësit shqiptar u pushuan nga puna. 2009, kurora e statujës së lirisë u rihap për turistët për herë të parë që nga sulmet terroriste të 11 shtatorit të vitit 2001. 2012, Londër, kryet për urimi i Shard of Glass, ndërtesa më e lartë në Evropë afro 310 metra. Ndërtimi kishte filluar në mars të 2009 dhe përfundoi në mars të 2012. Kjo ndërtesë u përurua në korrik të 2012 dhe për publikun është hapur në shkurt të vitit 2013. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, tani për të parë disa prej titujve kryesorë që kanë mediat online, tani në mëngjes, do të fillojmë me faqen e televizionit tonë, është @cnn.com. Po ja ku e kemi dhe shikojmë në qendër të vëmendjes është mospërputhja e shifrave, KQZ kundër hapjes së kutive, Biba kërkesë e Bardit. Pra është ky lajmi kryesor që vjen në faqen e A2 CNN. Por në të tjera mund të lexoni, Zeneli, presidenti ka shkarkuar veten qëndrimin për të nuk e kemi pjekur ende. Procedurat për shkarkimin e Metës, Hyseni, ky individ s'duhet të jetë më president. Mund të lexoni gjithashtu goditje surprizë nga sporti këtë radhë, Partizani gjen sulmuesi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por meqense jemi tek sporti, mund të lexojmë gjithashtu Liverpool ankohet në FIFA për Taren. Dhe për të rikthyer sërish tek politika shqiptare, mund të lexoni s'ka më kontakte me Flamur Nokën, Zeneli zbulon pse pranon mandatin e deputetit, pra është pjesë e intervistës kjo mbrëm në darkë tek i ftuari tek Endri Xhafo. Përplasje me armë në Kavaj, mbetet i vrarë kalimtari, është kjo pra ngjarja tragjike e raportuar ditën e djeshme në Kavaj. Dhe sërish te fundit tek politika, bindja demokratike ankimon 30 qershorin, Patozi, Partia Socialiste na mori rezultatin në tavolinë. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen kryesore të A2 CNN, ku siç u kujtuam edhe në mëngjes herët, shkarkoni aplikacionin dhe ndiqni, bëni follow faqes sonë në Facebook dhe në Instagram për të qenë natyrisht gjithmonë të informuar. Por ne vazhdojmë më tej me një tjetër media në këtë mëngjes. Zhrava e panoramës, tani do të shikojmë disa prej titujve kryesorë që janë në këtë gazetë në faqen e tyre online. Oferta e zgjedhjeve të parakohshme, alamet byreku për opozitën, është çfarë ka shprehur Mustafa Nano, pra gjithashtu e ka quajtur vendi një palmerokraci, pra nisur nga mbiemri i zyrtarit amerikan Matthew Palmer. Gjithashtu lexojmë 13 tetori në fuqi edhe nëse shkarkohet Meta, ish deputeti, vetëm kushtetuesja mund ta rrëzojë dekretin. Mustafa Nano, Rama i lidhur me Sorosin ka një lloj simpatie për Edin, kanë qenë bisedat pra që janë bërë dje në opinion. Gjithashtu lexojmë tryez me presidentin Meta, Spiro Pali tregon kushtin, patjetër thot ajo, nëse një shtetin ligjor. Gjithashtu lexojmë ish presidenti Topi jap se hyri në krizë kreu i shtetit me qeverinë dhe panelet e të ftuarve si tenderat fiktiv të PPP-ve, thot zëdhënësi i Metës, i cili fshikullon televizionet. Kaq për panoramën, sot në mëngjes do të shkojmë më tutje tani për të parë të tjerë tituj në një tjetër media. Po eci më tej dhe shikojmë një tjetër media në këtë mëngjes është MAPA, po ja ku i kemi dhe titut kryesor të saj. Vrasja e kalimtarit shkakton zemërim krimi me rënjët në Holland, pra është ngjarja e ndodhur mbrëm në Kavaj. Paketa antishpifje gazetarët kundër, ligji i kopjuar nga Rusia.
Votat e tepërta, karikatura virale Bujar Kapexhiut pra vjen tek Mapo, por ndërkohë mund të lexojmë gjithashtu demokracia që çiret për ekonomi, është ky vëzhgimi që vjen tek Mapo në këtë mëngjes, eci më tej, drejtësia, shefja e ONM-s, duam të shohim njerëzit në burg, pra është kjo deklarata që ka ardhur. Lexojmë sërish barometri Ballkanit, korrupsioni në Shqipëri ka përkeqësim. Eci më tej, alarmi zyrtarëve të partisë, komunistët adhurojnë Gjergj Fishtën dhe fundit që lexojmë tek Mapo, ZDF, droga dhe lidhjet e mafjes me politikën po bllokojnë Shqipërinë. Pra këto janë disa prej shkrimeve, opinioneve dhe gjithçka tjetër që vjen tek Mapo në këtë mëngjes, ne eci më tej. Shkojmë tutje tani shikojmë disa prej titujve që janë tek shqiptarje.com në këto momente dhe i pari që do të lexojmë ka lidhje me luftën mes dy grupeve në Kavaj. Vritet kalimtari me bukë në dorë, plagosen 7 të tjerë, kapet njëri nga autorët. Kjo ka qenë ngjarja tragjike pra e ditës djeshme ndërsa një kalimtar u vra teksa shkonte në shtëpi pasi kishte bler bukën në Kavaj. Ekskluzive, historia e pallatit, si Meta dhe Kryemadhi fituan 1 milion euro nga 5 milion lek. Është një histori suksesi nga sa duket në biznes. Gjithashtu shikojmë një tjetër titull tek shqiptarje.com, Kosova dhe Shqipëria unifikojnë misionet diplomatike, kryeministria serbe lajm i tmerrshëm është çfarë ajo ka shprehur. Gjithashtu tek shqiptarje.com sot mëngjes imami zbulon skenarin e Bashës për përgjimet e Dibrës. I ka ditur që në kohën e Çadrës, pra është ish deputeti demokrat Arben Imami, i cili ka shprehur se zoti Basha i ka patur informacione mbi dosjen 184 të paktën 2 vjet më parë. Librazh, nëna kyç në shtëpi fëmijën, 5 vjeçaria hidhet nga kati i dytë pas 3 ditëve e braktisur. Është një ngjarje e trisht që vjen nga Librazhi dhe e fundit që do të lexojmë tek shqiptarja.com, një sipërmarrëse amerikane në Gjirokastër, të rinjt të mos e braktisin vendin, pra është Brena Moran, e cila ka një histori nga Gjirokastra të treguar sot tek shqiptarja.com. Okej, eci më tej dhe jemi tani me një tjetër media në këtë mëngjes dhe shikojmë është Java News dhe titulli kryesor të saj. Imami nxjerr zbuluar Bashën, përgjimet e Dibrës i kishte që në kohën e Çadrës. Eci më tej, sërish me deklarat nga Arben Imami, sulmon Bashën, askush nuk ka licencë për ta shuar Partinë Demokratike. Pra janë këto zërat kundër që kanë dalë pikërisht dje kundër Bashës natyrisht. Eksperti reformës kundër Metës iku koha kur presidenti bënte emërime në drejtësi. Aksidenti rënd në Tiranë, makina del nga rruga dhe futet në lokal. Nis certifikimi i rezultateve KQZ rrezon zgurin për hetimin administrativ. Duam të shohim njerëzit në burg, shefja e ONM-s del kundër Metës për reformën. Ndërkohë lexojmë sërish tek Java News, debate në KQZ Biba prej vitit 2018 nuk kemi drejtor IT-e. Dhe e fundit që lexojmë tek Java News, propozimi i zgurit, hetim administrativ i KQZ-s për shifrat e pjesëmarrjes, para këto dhe të tjera mund t'i lexoni tek Java News në këtë mëngjes dhe ne vazhdojmë më tej për të klikuar në tjetër media. Nëse menduar që do të kishte qenë një numërim më i lehtë për KQZ-n, kam përshtypjen me që më pak njerëz votuan e më pak forca garuan, por lëmsh u bë. Gjithmonë bëhet edhe më e komplikuar dhe më e vështirë. Lëmsh do të ishte konsiderat pozitive gjithsesi. Shkojmë tutje, shohim tani tek reporter.al, zonin se çfarë ka në faqen e parë në këtë mëngjes. Qeveria rikthen projekt ligjet drakoniale kundër medias. Është ministria e drejtësisë Dita Jonë, e cila deklaroi të mërkurën se Këshilli i Ministrave ka miratuar të ashtu quajturën paketa anti-shpifje, e cila është kritikuar sa kaq nga organizatat e drejtave të njerëzit si një hap i madh pas në demokracinë shqiptare. Pra është një ligj ose projekt ligj kontroversi i qeverisë, i cili sipas të gjithë organizatave të medias dhe të tjera ndërkombëtare kufizon ndjeshëm lirinë e shprehjes në vendin tonë, një hap i cili është konsideruar tepër negativ, por që haset me kokforcinë e qeverisë për ta çuar përpara gjithsesi. Harrojeni Poznanin, BE-s i nevojitet një politikë e re për Ballkanin, është një opinion nga rajoni që e gjeni tek reporter.al sot në mëngjes. Gjithashtu pasqyrohet edhe lajmi nga Kavaja, pra shkëmbim zjarri në Kavaj, një kalimtar humbet jetën, plagosen 5 persona dhe fundit që lexojmë tek reporter.al është mungesa e dokumentacionit për një hua vështirëson pozitën e prokurorit Agolli. Kjo nga procesi i vettingut, pra i cili ndiqet në vimësi tek reporter.al. Eci më tej, shikojmë tani të tjera shkrime që vinë tek Monitor, pra vinë natyrisht nga ekonomia, shikojmë çfarë ka interesante këtë mëngjes. FMN kërkon rishikimin e uljes së pragut të TVSH-s për bizneset e vogla. Mund të lexojmë gjithashtu dobësimi i rritjes ekonomike dhe trazirat politike dëmin më të lartë në ekonomi.
Eci mëtej në monitori strukturimi i kredis ja rregulloria e re për bankat nga viti që vjen. FMN Banka e Shqipërisë plan të posaçëm mbikëqyrje për operatorët e rinj të sistemit bankar. Ndërhyrjet në stacionin e Tiranës, OSHE shpall fituesin për projektin 2.9 milion dollar. Plani investimeve OSHE pezullon 69 projekte për shkak të vështirësive financiare nga thatësira, por mund të lexoni gjithashtu nga vendi. Bergj miraton fondin e radhës 87 milion euro për ekonominë e gjelbër edhe për Shqipërinë. FMN paralajmëron pra sërish për rreziqet e PPP-ve mund të dëmtojnë shpejt bilancin publik të Shqipërisë. Dhe e fundi që lexojmë tek Monitor, pushime vetëm për të pasurit. 81% e shqiptarëve nuk përballojnë dot as edhe një javë. Pra, natyrisht një lajm jo i këndshëm ky për sa takon duke qenë se jemi afër të sezonit veror, por me sa duket Monitor e ka hetuar këtë çështje, mund të klikoni dhe të informoheni më tej. Po, do të shkojmë tutje tani te koha.net zotrin që është një media nga Kosova. Lexojmë Haradinja nuk pranon të prij dialogut me Serbin. Ky është lajmi i parë që shfaqet tek koha.net sot mëngjes. Ndërkohë, ta pastrojmë Kosovën, pastron buxhetin, është një lajm pra që ka lidhje me aksionin e qeverisë dhe kostot e këtij aksioni për pastrimin e Kosovës. Gjyqtarët e apelit mposhten nga ata të themelores në konkursin për departamentin special, ky lajm nga drejtësia kosovare. Në kundërshtim me procedurat ligjore, emërohet antari i bordit të akreditimit, është një tjetër titull tek koha.net, ndërkohë që lexojmë polici e përbashkët e Shqipërisë dhe Malit të Zi gjatë sezonit turistik, është një lajm dhe i fundit tek koha.net sot mëngjes që do të lexojmë, është Engel BE-ja e di që i keni plotësuar kriteret për viza, do të vazhdoj t'ju bëj presion. Është premtimi pra i kongresmenit amerikan për kosovarët dhe premtimin deri tani më të pambajtur nga Bashkimi Evropian. Mirë, shkojmë tani nga Prishtina në Amerikë, që jemi tek CNN, mos gaboj, po, ja, ku e kemi CNN dhe faqen kryesore. Absolutisht, shkojmë në Washington DC, ku lajm kryesor sot mëngjes është edhe parada e zotit Trump për 4 korrikun, pra ka qenë një paradë ushtarake e rrallë për kryeqytetin amerikan, bashkë me të edhe tankët, të cilët nuk kanë qenë në lëvizje, por të stacionuar, dhe avionet që kanë fluturuar mbi kokë. Pra, Amerika njëra ndër historitë më të mëdhaja ndonjëherë, është shprehur zoti Trump, i cili ka mbajtur një fjalim që ka surprizuar disa për shkak se ka qenë bashkues, e kanë quajtur ata, pra, dhe jo përçarës, siç është kritikuar në të kaluarën presidenti Trump se flet. Gjithashtu shikojmë se Lonely Planet bën si për shefin e Aulonës disa prej fotove më të bukura dhe vendeve peizazheve më interesante për të vizituar në paqësorin e Azisë, dhe gjithashtu një lajm i cili më duk interesant, por është një qytet, e kemi në qendër të faqes ku thotë ndalohet nga një qytet kinez ai që quhet Bikini nga Pekini, është lajmi i dytë poshtë aty, po. Bikini nga Pekini është mënyra se si burrat ose mesoburrat, nëse mund ta klikojmë, lutem. Mesoburrat në Pekin ngrejnë bluzat kur bën shumë vap, apo kanë tjerë. Tani e kuptova se nga e kanë marrë një pjesë edhe burrave shqiptarë. Prandaj dhe kjo metodë pra e ngritur pas ka dalë nga Kina kjo modë, domethënë ja, bajni çik stop tu se kjo është shumë e vakt. Kjo është moda e Pekinit. Po, është moda e Pekinit, prandaj quhet Bikini nga Pekini. Është bikini i burrave nga Pekini pra, dhe është një tjetër qytet në Kinë i cili e ka ndaluar këtë duke e quajtur jo civile, mjaftueshëm, dhe do të gjobiten të gjithë burrat që kapen, pasi është normë gati që burrat apo mesoburrat, djemtë nuk e bëjnë kaq shumë, por mesoburrat ti ngrejnë bluzat, e kam parë edhe këtu në Tiranë. E ke parë në Tiranë, po gjithandej. Duhen bën gjoba. Duhen bën gjoba, jam shumë dakord. Më prish sytë ajo skende, besoj se nuk jam e vetmja, gjithsesi. Atëherë, nëse mund ta shfaqem ndonjëherë të plot në ekran, kjo është hera e fundit për sytë tonë, ndoshta nuk e shikoj. Pra në Kinë gjobitesh nëse deli i veshur, pra nëse nxjerr barku në këtë mënyrë për burrat natyrisht. Nuk është e bukur. Nuk është fare e bukur. Nëse ajo foto e fundit e personifikonte më mirë këtë. Ajo ishte foto, ja, është e fundit, e para dhe e fundit në Kinë gjobitesh nëse del pikërisht kështu, duhet ta aplikojmë dhe në Shqipëri. Këtë nuk më pëlqen. Pra ne nuk e dinim, por qen ka një modë kineze pra. Se ne mendonim që e kishim shpjeguar ne, po ka ardhur me sa duket nga. Nuk është estetikisht e bukur e gjitha etj. Mund të flas pak fund për këtë, jam shumë e irrituar për këtë. Dhe ke vetëm burrat, po?
Në fakt po ta mendosh mbase jam jam pak sepse kur shikojmë edhe vajzat që nxjerrin do thot dikush. Po vajzat që nxjerrin në barkun her pas here, ke të drejtë këtu mirë. Okej, e të roqja ndoshta ajo kaq e ashpër, por që gjithsesi estetikisht ngelet jo e bukur. Bota në një javë është rubrika ku do të shkojmë mbas pak këtu bashkë me Rosalba Bejdon, se do të shikojmë nga pranë këtë paradë spektakolare ushtarake që zoti Trump mbajti atje dhe disa lajme të tjera që Rosalba i ka shëmtuar si të rëndësishme të kësaj jave, vetëm në 2 minuta. Tani u lëm me disa prej fotove më interesante nga bota. Kjo ishte bota në disa shkrepi, por ne këtë radhë do të sjellim botën në një javë dhe bëjmë gjithmonë çdo të premte këtu në emisionin tonë me lajmet më interesante që vijnë prandaj dhe na ndihmon për këtë gazetarja Rosalba Bejdo, e cila na sjell pikërisht botën në një javë ditën e premte këtu në Dita Jonë. Kështu që Rosalba, faleminderit që edhe sot me ne pranishme dhe për të folur disa për ngjarjet më pikante të kësaj jave që duket se nuk kanë munguar apo jo. Nuk kanë munguar, ka dominuar sigurisht procedura për zgjedhjen e krerëve të rinj të Unionit, të zgjedhur kupola e re, ka pasur surpriza, ka gjëra për të thënë. Ka qenë dhe parada e 4 korrikut, takimi i Donald Trump me Kim Jong-un në një mënyrë dhe ashtu si asnjë lider tjetër amerikan nuk e kishte bërë. Megjithatë do doja që të ndiqnim insertin dhe pastaj të diskutonim. Më mirë, atëherë le të ndjekim insertin e përgatitur nga Rosalba dhe pastaj rikthehemi këtu në studio. Pas bisedimeve maraton, krerët e Bashkimit Evropian u dakordsuan më në fund për emrat e atyre që do të mbajnë postet kyçe të bllokut. As Manfred Weber dhe as Frans Timmermans nuk do t'jenë pasuesit e Jean-Claude Juncker në postin e kreut të Komisionit Evropian, kundërshtit e disa shteteve antare, mes të cilave Franca dhe vendet e Vishegradit, bën që të anojë drejt zgjedhjeve të kompromisit. Ministri e Mbrojtjes në Gjermani Ursula von der Leyen propozohet për drejtimin e Komisionit Evropian. Shefja e FMN-s Christine Lagarde do drejtoj Bankën Qendrore. Kryeministri belg Charles Michel Këshillin Evropian, ndërsa ministri i jashtëm spanjoll Josep Borrell propozohet si pasuesi Mogherinit. Takimi në fundjavë mes Donald Trump dhe Kim Jong-un u pasi një moment kthese në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Koresë së Veriut. Trump u bë i pari president amerikan në detyrë që shkeli në shtetin komunist për një tjetër përballje me diktatorin Kim Jong-un në zonën e demilitarizuar që ndan dy Koret. Por buzëqeshjet, shtrëngimet miqësore të duarve dhe premtimet për të rinisur bisedimet bërthamore ja lanë shumë shpejt vendin për plasjeve të vjetra. Aktivitetet për festën kombëtare të 4 korrikut në SBA e vunë presidentin amerikan Donald Trump në shënjestër të polemikave të reja. Kreu i Shtëpisë së Bardhë organizoi një paradë madhështore ushtarake të stilit të Rusisë apo Koresë së Veriut, por për kritikët shpenzimet janë marramense, ndërsa parakalimi i tankeve sipas tyre rrezikon të dëmtojë rrugët. Demokratët ndihen të mënjanuar nga ngjarja dhe akuzojnë presidentin se po përpiqet të personalizojë festën kombëtare të pavarësisë.
Mirë pra, ja ku e pam edhe këtë material Zonë Zotrin dhe vjen koha tani për të folur pak. Po, për të folur pak, sidomos për të komentuar pak këta Ursulën dhe jo vetëm, ka shumë lider të cilët me sa duket do të marrin këto postet që presin të zihen prej tyre. Personazh interesant apo jo, duke filluar nga Ursula, nga ajo franceze. Ka qenë një zgjedhje e papritur jo vetëm Ursula, për të gjitha emrat që propozuan krerët e Unionit. Sepse shumë me Ursulën. Po surprizuan sepse liderët krerët e Unionit anashkaluan procedurat e Parlamentit Evropian, procedurën e Spitzenkandidaten, e cila parashikon që kandidati fitues do të jetë ai kandidati që do të drejtojë pra Komisionin Evropian, do të jetë ai i partisë fituese të zgjedhjeve parlamentare. U bë një proces zgjedhor, ashtu siç ndodh edhe në fushata të tjera zgjedhore kur zgjidhen presidenta apo kur ka zgjedhje parlamentare. Edhe këtë herë pati një proces zgjedhor, kandidatët dolën në debate, sfiduan njëri tjetrin, pati postera, ishin tamam një proces elektoral i cili rezultoi në mënyrë të papritur sepse në fund nuk ishin ata kandidatë të cilët morën pjesë në debate, të cilët morën pjesë në zgjedhje, dolën kandidatë të papritur. Zgjedhja e Ursula von der Leyen, Christine Lagarde, Charles Michel, që është kryeministri belg që do drejtojë Këshillin Evropian, tregoi se sa e përçarë është Europa në këto momente. Cilat janë pikat e forta të Ursulës? Me se njohim pak sa më pak. Do doja të thoja këtë. Një gjë që ne do ta thrasim gjithmonë me dashuri Ursula. Si ka mbi emrin kjo, po sepse do ta kesh shumë vështirë. Von der Leyen e ta mbajnë e 7 fëmijëve. Ka nënë 7 fëmijëve. Se lemi parë që. E vërtet, është një personazh, është ministri e mbrojtjes në Gjermani. Nuk është se ka ndonjë popularitet të madh në Gjermani, është aleate e ngushtë e Angela Merkelit, ndjek politikat e saj, është besnike dhe Angela Merkeli pavarësisht se nuk u shpreh pro Ursulës, mbështeste më shumë Ursulën se sa Manfred Weberin për cilën u shpreh publikisht, pasi Ursula do të jetë një ndjekse e politikave të Merkelit në Bashkimin Evropian. Megjithatë do doja të thoja pra përse zgjedhja e këtyre liderëve tregon pra se Europa është e përçarë në një kontekst tjetër, do të kishte qenë shumë e thjeshtë, Partitë Socialdemokratë dhe Partia Popullore Europiane zakonisht kanë qenë në gjendje të zgjidhin kandidatin pa u penguar nga partitë e tjera. Kjo tregon, zgjedhjet europiane treguan që nuk e kanë më dominancën këto dy parti dhe nuk mund t'i anashkalojnë dhe t'i zhdukin partitë e tjera, të cilat kanë një zë dhe të cilat penguan pra procedurën, nuk lejuan që t'ishte Frans Timmermans edhe Manfred Weber, njëri prej këtyre kandidatëve pra të partive që morën më shumë zgjedhje, t'ishte presidenti i Komisionit Evropian. Prandaj u pa e nevojshme që të zgjidhej një kandidat i kompromisit, të zgjidheshin emra kompromisi për t'i bërë qefin të gjitha partive. Kanë qenë vendet e Vishegradit, të cilët nuk e kanë dashur as Timmermansin dhe as Manfred Weber për shkak të qëndrimit të fortë që këta kanë pasur kundër liderëve nacionalistë dhe që tani drejtojnë disa prej vendeve si Hungarinë, Poloninë. Këto vende pra kanë ndikuar. Rosalba, nuk është kjo një formë më demokratike? Pse do duhet që gjithmonë ta vendosnin po themi ata që i vendosnin gjërat, kur Parlamenti Evropian tani më i përfaqësuar se sa më parë, e tham këtë kur u bën zgjedhjet në Evropë që ishte era e parë ku do të ketë debat, ndoshta sepse tani është më i larmishëm dhe realisht shpreh më shumë se si është edhe situata politike në bazë pra nëpër Evropë. Dhe tani duhet bërë sa kompromise për gjetur njerëzit që u pëlqejnë më shumë se sa. Vërtet, bëhen disa kompromise, por ndonjëherë ekziston një fije shumë e hollë që ndan kompromisin dhe pastaj të kalosh në ndonjë që do të ketë pasojë një vendim që do të ketë pasoja. Jo, do të them të që prapse janë me sa shikoj, janë kandidatë ose tani më zyrtar, sepse konfirmuar të ekuilibruar, nuk janë ekstremistë. Janë kandidatë ekuilibruar, por është për të vënë re që është anashkaluar Parlamenti Evropian. Ndërkohë që Parlamenti Evropian duhet ishte ai që do të zgjidhte, prandaj bëhen zgjedhjet europiane. Atëherë prandaj ka pasur kritika kjo mënyrë zgjedhje sepse duket sikur anashkalohet parlamenti dhe bën nul dhe një fars ato zgjedhjet europiane që u bën në muajin maj. Për këtë arsye, megjithatë kanë qenë kandidatë ekuilibruar, por Ursula von der Leyen konsiderohet si një peshk i vogël në politikën europiane, gëzon më shumë popularitet jashtë vendit se sa brenda vendit për shkak të disa problematikave që ka pasur si ministre e mbrojtjes, megjithatë nuk ka shumë eksperiencë në politikën europiane, ndryshe nga kandidatët
që ishin propozuar më herët. Po kjo gjë duket se i volit presidentit francez Emmanuel Macron, i cili mendon se mund të ketë dorë më të fortë në politikat europiane, mund të manovrojë Ursulën në një farë mënyrë ashtu siç nuk mund të bënte me Manfred Weber apo Frans Timmermans. Megjithatë kjo mund të rezultojë në një bumerang, pasi analistët thonë që Ursula nuk është edhe aq e manovrueshme, ka pas krave Angela Merkelin që është një politikane shumë e fortë. Megjithatë këto kandidaturat e propozuara treguan pra se sa e përçarë është Europa tani. Edhe vetë në Gjermani ka pakënaqësi me zgjedhjen e Ursulës, nuk është se po e përjetojnë me patriotizëm faktin që do të jetë një gjermane pas 50 vjetësh në krye të Komisionit Evropian. Ata deshën që menduan pra që zgjedhjet u bën më kohë të Parlamentit Evropian, ka pasur një fushat shumë të fortë elektorale, kanë pasur postera në Gjermani dhe thonë përse u bë gjithë ky proces kur kandidatja u zgjodh pra Ursula po, e vërtet. Dhe zgjedhjet janë u emërua sepse do të vendosi Parlamenti Evropian në 15 korrik. 15 korrik kemi. Në kushte të tjera kjo do të ishte vetëm një procedurë formale, megjithatë duke pasur parasysh kundërshtitë që ekzistojnë. SPD-ja është ajo që ka shprehur kryesisht pakënaqësi dhe ka thënë që do të apelojë dhe të kundërshtoj vendimin, madje janë vetë gjermanët, është Martin Schulz, Sigmar Gabriel, të cilët janë shprehur kundër pra Ursulës në krye të Komisionit Evropian. Ky është posti më i rëndësishëm, prandaj ka edhe polemikat janë për këtë post. Megjithatë edhe interesant ka qenë edhe zgjedhja e Borrelit, Josep Borrelit, është ministri i jashtëm spanjoll që do drejtojë politikën e jashtme. Është e parë më duket që një ish ministër merr një post të kësaj natyre në mos është ministër i jashtëm aktual, po që do të ketë ish ministër nëse do të. Po, e vërtet dhe do Pra ai zvendçon Mogherinin. Zvendçon Mogherinin. Ka qenë një paketë plot që synonte të kënaqte të gjithë nga pak. Kjo ishte në fakt për të kënaqur spanjollët. Megjithatë është e çuditshme se ky Borrell do drejtojë edhe negociatat mes Kosovës dhe Serbisë dhe në vendin e Mogherinit dhe Spanja dhe vjen nga një vend që nuk e ka njohur pavarësinë, prandaj mbetet për të parë se cili do të jetë pozicioni i këtij. Serbia natyrisht është e kënaqur që do të ketë tani një negociator nga një shtet kundërshtar i pavarësisë. Megjithatë ai do të përfaqësojnë atë, po themi, shefin e jashtëm të BE-s, jo më të Spanjës, kështu që kërkojmë për atë. Sepse kam përshtypjen në këto emërime që bëhen dhe zgjedhjet që do bëhen, edhe ne Shqipëria sigurisht shikon me atë syrin që sa mund të jenë pronesh, sa mund të ndikojë. Absolutisht. Po gjithmonë komplikuara marrëdhëniet e Bashkimit Evropian, sidomos kur vjen tek politika e jashtme e Bashkimit Evropian. Dhe ne që dëgjojmë shumë shpesh kur flitet për shembull që Evropa ndryshe flet Amerika, po, janë 28 vende anëtare akoma. Dhe çdo deklaratë duhet të pëlqejë të 28-ave, kështu që shumë e vështirë. Se sa të përdosh deklaratë që të pëlqejë një presidenti, siç është për shembull Trump në Shtetet Bashkuara, shumë kollaj ashtu. Okej, lëvizim pak, shkojmë tek Kore. Po, tek Kore dhe kemi këtë takim të parë. Historik është cilësuar sepse është presidenti i parë amerikan Donald Trump që shkel në tokën armike të Koreas së Veriut. Është zhvilluar një takim surprizë alla Donald Trump, pra nuk ishte i planifikuar, paralajmëruar. Ka ardhur një ftesë surprizë në Twitter nga Donald Trump për takuar Kim Jong-un. Dhe ka ndodhur gjithçka, pra sipas analistët e kanë kritikuar këtë si një show teatral, si një nga ato show që vetëm Donald Trumpi ditë bëj, i cili nuk kishte asnjë rezultat përveç faktit që e nxori Donald Trumpi në një moment historik televiziv, i dhuroi pra atij një moment historik për televizionistë. Shkel për 1 minutë kalon. Është e rëndësishëm sepse ndan dy Koret, është zona e demilitarizuar, është kufiri midis dy Koreve dhe të gjithë presidentët amerikanë që kanë qenë mund të kenë qenë në Korenë e Jugut ose kanë qenë pasi kanë lënë detyrën si president, po askush kur nuk ka shkelur në Korenë e Veriut, ka kaluar kufirin në mënyrë simbolike Donald Trump vetëm për 1 minutë. Por aq ka mjaftuar pra për t'i dhuruar një moment historik televiziv Donald Trumpit, atë që kërkonte, por gjithashtu edhe për të legjitimuar një prej diktaturave më vrasëse në botë, ku ka të dhënat më negative për shkeljen e të drejtave të njerëzit. Le të themi këtë hapje të Trumpit ndaj Koresë pikërisht në këtë moment, aq më tepër pastaj për këtë arsye që ti the, sepse dim se si është gjendja atje dhe aq më tepër flasin për njëri i cili akuzohet shumë. Trumpi do ta shes veten si vetmi president që pra po zbut tensionet me Korenë e Veriut.
Në fakt, ka pasur momente gjatë takimeve të dy liderëve që mund thuhet që janë zbutur tensionet. Megjithatë, në fund, rezultatet kanë qenë thuajse inekzistente. Korea e Veriut as nuk ka ndërmendë, as nuk mendohet se do të heqë dorë nga arsenali bërthamor apo nga aktivitetet bërthamore. Në qoftë se Donald Trump nuk do të bëjë lëshime për atë sanksioneve ekonomike, por edhe Kim Jong-un e do më shumë se sa kur arritjen e një marrëveshje kompromisi, do të bëjë disa lëshime simbolike për të marrë edhe ai disa lehtësime ekonomike nga ana e vet, sepse Korea e Veriut po përjeton një prej krizave më të rënda humanitare në histori. 10 milion njerëz, 40% e popullsisë mendohet që nuk kanë ushqime, kanë mungesa ushqimesh, medikamentesh dhe duke qenë sanksionet e Donald Trumpit pengojnë pra hyrjen e produkteve, pengojnë eksportet nga vendet e tjera, pengojnë edhe ndihmat. Kina është ajo që po kontribon më shumë se të gjitha dhe do thoya e vetme për të ndihmuar për të ardhur në ndihmë popullsisë. Pra Rosalba, unë mendoj që këto kanë rëndësi, edhe pse janë natyrisht shfaqe në shumicën e tyre, po është më vështirë që të nisësh një sulm bërthamor ndaj një njeriu që e ke takuar sesa ndaj një njeriu që nuk e ke takuar ndonjëherë. E vërtet, po, ndërtimi i një marrëdhënie njerëzore sa do pak. Por bëhet fjalë për dy lider të dy të paparashikueshëm, si Donald Trump ashtu edhe Kim Jong-un, ndërkohë që ky takim i radhës u ushqit pra si një prej më të rëndësishmeve, u ushqit si një takim historik, nuk munguan, kaluan vetëm disa ditë para se situata të rikthehej sërish në ato ujërat e vjetra. Kim Jong-un dhe Korea e Veriut u rikthye akuzave sepse Shtetet e Bashkuara bashkë me disa shtete të tjera europiane i nënshkruan një letër shteteve anëtare të OKB-s ku kërkonin shtimin e sanksioneve ndaj Koreas së Veriut. Është pra po përpiqen shumë që të bëjnë diçka për të zbutur situatën dhe për ta shitur sikur janë dy miq, lideri i Koreas së Veriut dhe presidenti amerikan. Megjithatë mjafton një shkëndije vogël edhe rikthehen pra tek përplasjet e vjetra. Unë prapë mendoj që kanë të përbashkëta, e kjo na çon pak tek tema tjetër që do të trajtojmë. Panqet, për shembull, do të çejmë të dyve. Po, duan janë frymzuar nga Korea e Veriut Donald Trump. Ne po them sepse vjen mbas ngjarjeve që sapo pam tani pra, ndodhi ajo që ndodhi mbrëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ishte 4 korriku, dita e pavarësisë, e cila festohet natyrisht zakonisht me fishek zjarre, podorgje, hamburgera dhe fest, koncerte, është një festë dhe muzikë. Nuk është ky stili Trump. 12 herë kam kaluar në Shtetet Bashkuara të Amerikës 4 korrikun dhe nuk kam parë kurrë që të ketë një paradë ushtarake. Domethënë nuk shoqërohet janë ngjyrat e flamurit, po janë familjet dhe parqet amerikane që ti shikon. Megjithatë nuk ka qenë president Donald Trump kur ti ke ndjekur festimet e 4 korrikut. Kjo realisht habiti shumë njerëz pra. Habiti shumë njerëz dhe kanë nxitur shumë kritika sepse e ktheu Shtetet e Bashkuara pra çojnë në Shtetet e Bashkuara një stil ngjashëm sipas këtyre shteteve autoritare siç është Rusia, siç është Korea e Veriut, Irani, të cilat të shfrytëzojnë festa kombëtare për të treguar Moskujt. Ka vendosur ta bëjë edhe Donald Trump, duke nxjerr tankët në rrugë, nuk lëvizën tankët, ka pasur kritika sepse do të shkatërroheshin rrugët, ka pasur shpenzime të jashtëzakonshme, ka dashur pra të shfrytëzojë Donald Trump këtë ditë për të, si të thuash, për të prekur zemrat e amerikanëve, për të duke e shitur këtë pra si një tregim, po, krenarin të patriotizmit. Megjithatë, Mishafera, presidenti është mbas atij që duket si xham për shkak të është ruhet pra është ideja e mbrojtjes nga një sniper. Ka pasur dhe, po, e vërtet, ka pasur dhe rreshtet shumë tashi, megjithatë nuk i kanë penguar festimet. Është kritikuar pra siç thash, e ka bërë duket sikur e ka përvetësuar Donald Trumpi këtë festën kombëtare, ndoshta duke shfrytzuar dhe për qëllime elektorale. Duket sikur pra asnjë president deri më tani nuk ishte guxuar ta përvetësonte festën, nuk ishte pasur kur deklarata politike apo ta politizonte këtë aktivitet, dhe jo sepse nuk janë patriotik ashtu siç është përpjekur ta shes Donald Trumpi pra këtë organizim, por sepse ata e dinë se ekziston një linjë shumë e hollë që ndan patriotizmin nga nacionalizmi, sepse nuk është ky mesazhi që Amerika duhet t'i jap botës, pra të tregojë Moskujt. Dihet që Amerika ka kapacitete shumë të larta ushtarake, është një vendi më i fuqishëm botë, por ajo shpreha që ai më i fortë i palestrës nuk ka nevojë t'i tregojë Moskujt të tjerëve, sepse po mirë, flasim për Donald Trump, Rosalba, ajo gjë duket. Gjërat e thjeshta nuk ka sens. Presidenti, po, një supertank. Ishte një supertank, s'kishte nevojë të fryej më tutje. Por hatersat, e kuptoj që hatersat e zoti Trump, do thonë kështu, kanë ngritur pikpyetje edhe për kostot me sa po. Ka pasur kostot të jashtëzakonshme. Kush paguan këtë faturë? Taksa paguesit është një faturë që ta paguajnë taksa paguesit. Nuk ka pasur, nuk janë zbuluar kostot,
po janë shumë të mëdha, madje edhe shumë para që do të përdoreshin për shembull për rinovimin e parqeve publike janë devijuar për të përdorur për aktivitetin. Është kritikuar edhe nga republikanët sepse Donald Trumpi festa ka qenë e hapur për gjithë natyrisht. Megjithatë Donald Trumpi kishte krijuar një zonë VIP ku kishte ftuar të gjithë bashkëpunëtorët e vet, Partisë Republikane, donatorët republikanë, ndërkohë që ata të Partisë Demokratike nuk ishin ftuar. Pra është parë si festë një partijake. Të përbashkëta, por i ndajmë në mënyrë përveçme ftesën. Është shumë interesant kënd Trump, vërtet të çuditë, nuk është së çuditurin. Të shikojmë. Mirë, në rregull, ishin tema vërtet shumë interesante dhe do të kemi mundësi me Rozalbën, me producenten tonë këtu në A2 CNN për të folur natyrisht për të vjen me tjera për tjera ngjarje. Ne vërtet falenderojmë, jeni shumë e dobishme si për herë. Dhe është kënaqësi vërtet. Rosario Bedo, zonja Zotrin, producente politikës, më falni, nga lajmeve nga bota këtu tek ne në A2 CNN, tani do të shkojmë për të parë në redaksinë e lajmeve një tjetër blok informativ të ditës sotme. Aty na ndihmoi kolegu Erion Dushi, i cili i përgatit këto dhe ja ku e kemi Erionin sërish. Erion, linja për ty. Faleminderit. Partia Demokratike thot se ka prova se si u manipulua numri votave në zgjedhjet e 30 qershorit dhe do të ngrej padi për të gjithë shkelësit e ligjit. LSI ndërkohë akuzoi Ramën se manipuloi procesin duke vjedhur votat edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Në Komisionin Qendror të Vjedhjeve, Denar Biba në bashkëpunim me 3 punonjës të administratës së këtij komisioni kanë drejtuar operacionin e rënd kriminal të falsifikimit dhe manipulimit të votave. Partia Demokratike do të bëj kallëzim penal për këtë krim masiv elektoral dhe për shpërdorim detyre duke nisur nga Denar Biba dhe duke përfunduar tek çdo kriminal tjetër pjesë e administratës komisionit që ka marrë pjesë në dhunimin e rënd të ligjit, kushtetutës dhe demokracisë në vend. 30 qershori ishte prova e padiskutueshme e kanibalizmit politik dhe elektoral të Edi Ramës. Bindja Demokratike do të ankimojë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve 30 qershorin. Vendimin e ka njoftuar drejtuesi i saj Astrid Patozi, i cili fajson Partinë Socialiste se i ka marrë në tavolinë rezultatin bindjes në 1/3 e territorit. Ne nuk patëm mundësi të konkuronim në 61 bashkitë e vendit me këshilltar, pasi në 20 prej tyre listat tona u rrëzuan arbitrarisht nga KQZ-ja dhe KZAZ socialiste me pretendimin as pak ligjor se duhet të ishim me numrin e plotë të këshilltarëve, u shpreh Patozi. Mospërputhja e shifrave të rezultateve nga njëri publikimi KQZ me 21.6% në 22.97% të votuesve ditën tjetër bëri që kryetari Klement Zguri të kërkojë një hetim kryesisht për të zbardhur të vërtetën. Për të mbështetur kërkesën e tij, nevojitej hapja e kutive në të gjithë vendin, çka u prit me kundërshtim nga mazhoranca në Tryezë. Për të treguar se ishte interesuar për të sqaruar situatën, edhe Denar Biba kërkoi një hetim administrativ, por që nuk gjeti dakordsinë e kolegëve që para se ta hidhnin në votim. Efektivët që përjashtohen nga vetingu nuk do të mund të futen më në radhët e policisë, madje në asnjë funksion shtetëror përgjithmonë. Ndryshe nga sistemi i drejtësisë, i cili parashikon lehtësira për prokurorët dhe gjyqtarët e përjashtuar, policët s'mund të punojnë as në shoqëritë e ruajtjes private të sigurisë, ndërsa seanca dëgjimore pritet të nisi në fund të korrikut. Të parët që do të kalojnë vlerësimin e pastërtisë, pasurisë dhe profesionalizmit janë 245 drejtuesit e lartë të policisë së shtetit. Seancat e paradëgjimore do të zhvillohen në të njëjtin ambient, sikurse edhe në sistemin e drejtësisë tek Pallati i Kongresit. Duam të shohim njerëz në burg. Ky është qëndrimi i Bashkimit Evropian për reformën e drejtësisë të Shqipërisë, i shprehur nga zyrtarja Henove Faruiz Kalavera në samitin e Ballkanit Perëndimor që mbahet në Poloni. Kjo do të thotë që ne duam të shohim ligjet të zbatohen, duam të shohim njerëzit në burg, gazetet e krimit të sekuestrohen dhe ne duhet të kemi mjaftueshëm fakte dhe prova, jo vetëm ligje, për të demonstruar që sistemi është i konsoliduar, tha ajo, ndërsa komisioneri për zgjerimin Johannes Han i bëri thirrje vendeve të rajonit që të rrisin ritmin e reformave. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshi. Faleminderit Erion. Mirë, eci më tej tani, meqense jemi në këtë blok të dytë, vazhdojmë japim të tjera informacione. Bëjmë lidhje direkte. Lidhje direkte me Tanja Porin, të cilën e kemi jashtë studios, si çdo të premte, për të marrë të tjera informacione. Tanja, edhe një tjetër përshëndetje dhe duam të dimë se cilat janë zonat më të favorshme nga kushtet atmosferike natyrisht, gjatë kësaj fundjave për kontinentin evropian. Çfarë mund ta thuash? Përshëndetje sërish këtu nga cepi i liceut artistik, ku shoh që ende fshihet me fshesë shqope, megjithatë për sa i përket kontinentit evropian,
Zonat më favorshme sot nesër por edhe të dielën do të jenë zonat perëndimore, ndërkohë edhe zonat jugore janë, do thosha, relativisht të favorshme, duke përjashtuar rastin e temperaturave ku temperaturat pritet të mbeten nga 36 në 38 gradë Celsius. Europa juglindore është më pak i favorshme për shkak të temperaturave të larta, jo vetëm gjatë orëve të mesditës, por edhe gjatë mëngjesit, një çështje që ne diskutuam pak më parë. Ndërsa veriu dhe zona qendrore të Europës, që nga dita e hënë, por edhe në vijim sot, edhe duke përfshirë fundjavën, janë përfshirë nga një sistemi fuqishëm vërënësirash, ku ka patur jo vetëm rënje të temperaturë, të ndjeshme të temperaturë, por edhe rreshje shiu. Ky sistemi vërënësira apo zbret poshtë drejt kontinentit dhe pritet që gjatë ditës së diel, ky sistemi vërënësira të vendoset deri poshtë në zonën e Alpeve të Europës, pra duke përfshirë nga Zvicra drejt lindjes pasaj në Austri edhe një pjesë mirë të Ballkanit, por jo territorin shqiptar, të paktën deri ditën e diel. Mirë, shumë mirë, me sa duket, kemi këtë lloj moti në Europë dhe në Ballkanet. Falenderojmë Tanja, sepse do të ecim më tej për të marrë tira informacione. Faleminderit, ishte edhe ti shumë e dobishme gjatë ditës së sotme, jashtë studios, në terren, për të kuptuar më mirë edhe motin në Tiranë, me sa duket tha Tanja, është ende mëngjes, është ende freskët, kështu që edhe kjo ka bukurinë e saj. Mirë, atëherë, jemi këtu, do të ndjekim trafikun pak sa pak trafikun në kryeqytet në këtë moment, zonja e Zotrin siç dallohet tani në Tiranë. Shohim se ka trafik në rrethrodullimin e Shqiponjës dhe në rrugën Dritan Hoxha, se mos dalja nga Tirana është më e vështirë në rrugën Dritan Hoxha sot mëngjes, ndërsa paraqitet më mirë rruga Teodor Keko dhe Unaza e Re gjithashtu. Shohim në anën tjetër se ka trafik në Unazën e sipërme, në rrugën e stacionit të trenit, dhe pastaj në rrugën e Dibrës, ku ajo kryqëzohet me Unazën në zonën e medresës sipër. Shohim patjetër që ka trafik në rrugën e Dibrës, ndërsa kjo takohet me rrugën e barikadave. Çdo mëngjes trafiku është i rënduar se vini nga lart, pra në rrugën e Dibrës ka gjithmonë trafik. Dhe rruga Bardhyl në kryqëzimin e saj me rrugën Hoxha Tasim në pjesën lindore të Unazës, pra do t'ju shkaktoj probleme. Rrethrodullimi i Zoguzi i ngarkuar sot mëngjes, ngarkohet për këtë shkak edhe Don Bosco, ka të vështirë daljen në Unazë, gjithashtu me ngarkesa 21 dhjetori dhe bloku Vasil Shanto në këto kryqëzime. Bulevardi Gjergj Fishta dhe bulevardi Bajram Curri, që është Unaza, pra në zonën e pallateve 1 Maj apo ekspozitës në anën tjetër, siç e kemi quajtur, ka ngarkesa në të dyja drejtimet. Gjithashtu e ngarkuar është rruga Abdyl Frashëri, zonën e Zotrin, që është midis Sheshit Wilson dhe bulevardit Dëshmorët e Kombit. Pra vajtja nga Sheshi Wilson drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit është një zvarritje sot në mëngjes, dhe duket se po bëhet e tillë çdo mëngjes, është bërë gjithmonë më ngarkuar në muajt e fundit. Shohim rrugën e Elbasanit nga zona e Fakultetit Ekonomik deri tek semafori me Unazën, keni një pritje të gjatë, sidomos në semafor parashikojmë që një varg makinash mbërrin deri po themi në rreth 50 metra dhe qëndron atje, pra gati stacionuar. Shohim gjithashtu se edhe në kryqëzimin e urës së tabakëve, nëse ndodheni në bulevardin Jean d'Arc, do të keni pak pritje atje në kryqëzimin pra me rrugën e Elbasanit. Kaq për këtë moment të trafikut në kryeqytet, është i rënduar zonën Zotrin, siç është çdo ditë, por gjithsesi e premte dhe pritet. Natyrisht ka dhe shumë nga ata, siç kemi thënë gjithmonë, që dhe lëvizin gjatë të premtes për të vajtur dhe për të shijuar fundjavën ashtu siç duhet, por ndërkohë ne vazhdojmë ju japim tira informacione, janë të dyta që vijnë nga sporti, lidhemi sërish me Eral Kodhelin, ne kemi në linjë për të marrë tira informacione. Linja për ty, Eral. Pavarësisht polemikave të shumta për caktimin e Kupës së Botës 2022 në Katar, faktit që kalendari duhet të ndryshojë me turneun që do të zhvillohet për herë të parë në dimër, eventi në vendin arab është cilësuar si mjaft ekologjik. Përveç praktikave më moderne, stadiumet në Katar po ndërtohen në 20% me materiale miqësore me ambientin. Në anën tjetër, emetimi i karbonit është reduktuar me metro, të cilat do t'i lejojnë tifozëve të arrijnë direkt në stadiume, ndërsa 55% e materialeve të ndërtimit e kanë prejardhjen nga burimet lokale. Përsa i takon zonave rrethuese të impianteve, aty janë përdorur bimë që i rezistojnë thatësirës, të cilat përbëjnë 75% të hapësirës së gjelbër. Ishte gjithçka edhe për këtë hapësirë të dytë me sportin. Blendi dhe Aulona, linja sërish për ju. Shumë faleminderit Eral, diago e morëm edhe këtë informacion sportiv, zonja e Zotrin nga Eral Kodheli, siç na informon gjatë të
Premteve do të thosh apo vetëm Jo gjithmonë, por është thuajse i pranishëm sepse ndan këtë hapësirë dhe me Chris Martiron. Mirë, në rregull. Atëherë ndjekim edhe një herë tjetër fotot e një dite më parë dhe më pas do të jemi këtu me producentin Dorian Kodra për të folur pak sa për këtë javë të politikës, atë që lan pas, po pse edhe atë që presin. Kemi ditën e hënë një protestë paralajmëruar në orën 20 nga opozita, kështu që kemi akoma për të thënë. Pushime nuk ka harroje. Nga Zoti Basha dhe disa kolegë që punojnë në emisione, në tjera televizione për të darkës dhe me politikën edhe po thoshin u lodhëm kur janë pushimet, kur është. Por le të shohim nëse marrim diçka vesh nga Dore pas pak këtu në studion e Dita Jonë na dy sene. Rikthehemi sërish së bashku tani në këtë hapësirë dedikuar politikës. Jemi bashkë me producentin Dorian Kodra këtu në studion ton për të trajtuar, siç thamë edhe pak më parë, temat që politika për fat të mirë deri diku për ne gazetarët ofron, sepse nuk na lë pa lajme, nuk na lë pa komente apo jo Dori gjithsesi, por që mendonim që korriku do të ishte thjesht një muaj i nxehtë nga temperaturat, por vazhdon të jetë një muaj i nxehtë edhe politikisht, sepse më larg se dje Zoti Basha deklaroi që nuk do ta kemi pushim korrikun as ne dhe as kundërshtari ynë. Pra ka paralajmëruar një protestë ditën e hënë orën 20, kështu që me sa duket do të vazhdojë ky aksion opozitar. Çfarë mendon se do të sjellë të re tani më protesta e opozitës? Të re, nuk e di çfarë mund të sjellë të re, më tepër Lulzim Basha, megjithatë pas asaj tolerancë që tregoi opozita në zgjedhjet e 30 qershorit, e kishim parë për muaj me radhë teksa luftonte edhe me dhunë për të mos e lejuar atë datë zgjedhjesh, pas 10 qindra premtimesh që do t'i bllokonte zgjedhjet në 30 qershor, ditën e zgjedhjeve nuk bëri asgjë. U pa qartë, nuk ka mbetur kush pa e kuptuar që ishte presioni i ambasadave. Besoj mesazhet e forta që ju dhanë kryesisht nga ambasada amerikane, kam bërë opozitën të tërhiqen, Lulzim Bashën dhe Monika Kuriemadhin të tërhiqen ditën e zgjedhjeve, t'i bëjnë thirrje të gjithë mbështetësve të tyre të qëndrojnë në shtëpi. Maksimumi ato që pam ishin ironia, sarkazma me dajre, me valle, me imitimet, me furgonin që duhet si PS-s me miell. Gjë interesante duhet thënë, ato tërhoqën vëmendjen e njerëzve. Por që interesante, por që nuk kishin lidhje me të gjithë ato që kishin paralajmëruar Lulzim Basha dhe Monika Kuriemadhi, nuk kishin lidhje me të gjithë aksionin e tyre opozitar, ku pam që mbështetësit e opozitës ishin të vendosur, ishin të dhunshëm, pse jo, për të ndalur zgjedhjet moniste. Ata nuk i ndalën dot zgjedhjet moniste. Tani Lulzim Basha do të vazhdojë të protestojë, do të vazhdojë të dalë, të nxjerrë njerëzit në rrugë për kundër Edi Ramës, por fakti është që ditën e zgjedhjeve u tërhoq dhe i lejoi
që të ndodhin në këtë vend zgjedhjet e para moniste të këtyre 30 viteve. Këtë e shikon këtë tolerim të zotit Basha, e shikon si një minus të tij, të mendon që ndoshta nuk do të ishte tërhequr, që i la mundësinë Ramës të bëjë votimet në 30 qershor? Absolutisht është një minus sepse ishte një aksion opozitar aq i gjatë, për cilin kishte investuar aq shumë, jo thjesht Lulzim Basha, po gjithë njerëzit që besuan se Edi Rama duhet ndalur dhe të mos bëjmë zgjedhje të tilla, të ngjashme me ato Dibrës, zgjedhje ku bashkë me kriminalët vjedh votat, i bën presion votuesve që të votojnë për Partinë Socialiste, siç është provuar nga siç të gjithë e dim, sepse provuar është një term juridik që nuk merret prokuroria. Se arrim dot atë, sa kënaqim dot. Atë lloj standardi prove që ishim në Partinë Socialiste. Kishin prokurori, ndoshta edhe mund të duan kështu. Patjetër, duan që të vinë edhe ata ta pranojnë fajin madje ndoshta. Po nëse është pra ti mendon që ishte një tërheqje sepse çfarë mund të përdoren të shprehin qenin që ler nuk ta ha, apo sepse përsëritet mbas çadrës, edhe çadra ishte një aksion i cili zgjati muaj, ku shumë njerëz besuan, shumë njerëz e shprehën zhgënjimin e tyre pas edhe publikisht ndaj Lulzim Bashës në 2017-ën. Ti druan se ka një lloj zhgënjimi, po themi në bazën që ishte energjizuar dhe vjen të redori një lloj rënje, se tani njerëzit realisht janë lodhur psikologjikisht me një gjë që vjen vërdall, por sikur nuk po dim se ku do të shkojë. Në aksionin opozitare kanë fjalën. Shikoj, nuk është çështja që të mendojmë se baza e Partisë Demokratike mund të demotivohet apo jo. Çështja është që në këtë vend ndodhen zgjedhje me një parti, si në asnjë vend tjetër demokratik që aspiron të arrijë nivelin e qytetërimeve perëndimore etj. Si një vend që ka demokraci dhe nuk pati asnjë reagim. Një popull që i jepet një zgjedhje e tillë që të pranojë votime një partijake apo mos i pranojë ato dhe nuk ka asnjë reagim, kjo është shumë e rëndë për mendimin tim. Dhe Lulzim Basha mori flamurin e opozitarit ashtu siç i takon atij dhe Monika Kurrimallit. Si të tillë ato duhet bënin detyrën e tyre, duhet i ndalonin këto zgjedhje, duhet kishin reagim për këto zgjedhje. Në një mënyrë apo tjetër, sepse kishin muaj që dilnin, protestonin etj. Disa i quajnë zgjedhje moniste dhe janë në termin mono, që ishte një parti e madhe që garonte, plus satelit, po themi edhe parti më të vogla. Po nga ana tjetër nuk ishte zgjedhje moniste si kusht, në kuptimin që nuk lejohet të garojë asnjëri. Ishte zgjedhje e opozitës të mos hynte në këtë garë. Ndaj termi zgjedhje moniste do të parë si ishte zgjedhje moniste për shkak se kundërshtari nuk hyri, jo për shkak se ndalohej gara a priori apo jo. Ditën e zgjedhjeve në 30 qershor u shpërnda një video nuk e di, Aladin, një film humoristik për një diktator, një film i diktatorit. Po, me Sacha Baron Cohen. Dhe më duk... Që i vriste në pistolet garuesit e tjerë. Atëherë, nëse kemi parasysh përgjimet e Bild, një parti, si Partia Demokratike, Partia Bindja Demokratike, Lëvizja Socialiste, nuk ka rëndësi kush, do përballet me Partinë Socialiste. Partia Socialiste ka shefat e komisariateve të angazhuar, ushtar të saj, të cilët i bëjnë presion votuesve që të mos dalin, i intimidojnë ato. Siç është provuar nga përgjimet. Ka deputet Partisë Socialiste që i marrin në telefon kryetarët, drejtorin e arsimit të qytetit, cilët kërcënojnë mësuesit. Ka deputet që komunikojnë me kriminal, po kur them kriminal, do të kemi parasysh që Bild jo rastisht i quajnë boss mafioz këto njerëz. Flasin për boss mafioz në kuptimin e parë të fjalës. Të cilët kërcënojnë votuesit. Atëherë, një parti që garon përballë një organizate të tillë, a ka zgjedhje kjo parti? Pra, a kishte vërtet Partia Demokratike zgjedhje që të hynte, të përballej me Partinë Socialiste, apo jo, për të fituar? Unë mendoj se Partia Demokratike, sipas asaj që dolin në Bild, nuk kishte më zgjedhje të hynte apo jo, të përballej apo jo me Partinë Socialiste, sepse e kishte të humbur betejën në çdo rast. Mund të jetë, më fal, në fundit, po dua ta ngas pak këtë, sepse thuhet kjo pra që e kishte të humbur betejën. Mendon që ose të paktën unë mendoj që derisa Partia Demokratike të ketë
atë lloj qasjeje dhe vetbesimi, që thotë po unë të mund gjithë ditën sepse ti je i shkatruar, je i degeneruar nga ana politike dhe morale, dhe unë do hyj në garë dhe do të mund. Domethënë, pavarësisht nëse e di apo se di me siguri, duhet ta kishte, mendoj unë, qasjen e vetbesimit që unë hyn në këtë garë për të fituar. Po PD-ja duhet shumë herë që hyn ose nuk hyn, ose është gati e sigurt që do t'i humbas këtë zgjedhje, sepse është një shef komisariati në Dibër që bën namin atje. Unë mendoj që me këtë lloj mungese vetbesimi, ajo pastaj e përcjell në publik dhe kjo i kthehet në një farë mënyrë edhe në vetë përmbushje të profecisë që bën. Absolutisht, kjo çështje perceptimi. Megjithatë, një perceptim i tillë funksionon në një vend normal, do të thënë, në një vend ku ka edhe prokurori, që pasi dalin këto përgjime, i dënon këto njerëz. I dënon, ndërkohë që shefi komisariatit për cilin po flasim vazhdon të jetë shef komisariati në një qytet tjetër ku ka marrë shpërblimin për votat që ka fituar Partinë Socialiste. Në një vend normal ku prokuroria minimumi merr në pyetje këto njerëz, patjetër që pastaj mund të flasim për qasjen, për besimin që kanë vetvete një forcë politike, për frymëzimin që jep lideri i kësaj force njerëzve, për aftësitë e tij, për organizimin e partisë etj etj. Po në momentin kur nuk ka prokurori, nuk ka gjykata, nuk ka drejtësi në një vend, atëherë do flasim për një vend xhungël. Si i tillë ku vendos ligji më të fortit dhe siç duket më të fortët janë në anën e pushtetit, si gjithmonë. Sa mendon se ta ndihmoj kauzën e opozitës dalja, le të themi kështu, hapur e presidentit të Republikës për ato deklaratat që bëri, që më së shumti u duk sikur mbante vërtet kur e dëgjoje sikur fliste kryetari i LSI-s më shumë se sa presidenti i Republikës. Ti mendon që ka nevojë opozita për në fond ushtarin Meta në këtë radhë që të rreshtohet në krah të tyre dhe të luftojë Edi Ramën? E ka të nevojshme? Më falni. Jo, harova, unë është Mit Sokoli, si ishte Avni Rustemi, e ula pak në grada. Më falë zoti president gjithsesi, por që vërtet mendon që ndihmon kauzën e opozitës kjo dalje publike e zotit Meta dhe deklarimi thuajse hapur tani më i tij kundër Ramës? Mendoj se çdo zë kundër pushtetit në Shqipëri, qoftë i Edi Ramës, Sali Berishës, si Ilir Metës, nesër Lulzim Bashës, etj, është pozitiv për gjithë klimën e vendit, për gjithë atmosferën, për demokracinë etj. Çdo zë kundër pushtetit. Kurse sa për Ilir Metën, mendoj që është vetë një lojtar, gjithmonë ka qenë politikan dhe vazhdon të jetë politikan, vazhdon të jetë pjesë e lojës. Në anën e opozitës, Ilir Meta, nëse e dëmton apo jo, Ilir Meta bën lojën e tij. Ashtu siç dhe nuk besoj se është po e njëjta lojë që bën dhe Lulzim Basha. Jo, po Shetia nuk është një presidenti mbi palet, më thënë. Presidentin e gjithë shqiptarëve, presidenti që na përfaqëson mua aty etj, sepse ne na ka ndërmend ditë natë, si një i tharja dheut, po është Meta, siç e thënë, që bën lojën e tij dhe kjo duket qartë që është loja e Metës. Në të rast omete për vete, si tush, si një lloj shpreje. Dhe kjo në një farë mënyrë bën që presidenti edhe të shihet pastaj si, megjithëse shihet gjithsesi si një lojtar, po themi edhe. Dhe duket sikur ka nuk do ta quaj një qasje të dy fisht, se tjetër përfaqëson edhe thotë se përfaqëson, po tjetër bën dhe kjo shihet qartë me zotin Meta. Shiko, ishim në këto zgjedhje nga zgjedhjet 30 qershorit, duke qenë se ishin zgjedhje me vetëm një parti, e ndan vendin në njerëzit që votojnë apo që nuk votojnë për herë të parë. Se më parë kishim njerëz që votojnë Partinë Socialiste, LSI-n, PD-n, partitë të tjera, kurse kësaj radhe ishte një ndarje goxha më e fortë. Radikale, po. E vërtetë është. Njerëzit që votojnë apo nuk votojnë. Ditën e zgjedhjeve njerëzit shikonin te gishtat e tyre, a kishte votuar apo jo. Këto zgjedhje ndanë vendin edhe në jug-veri, nëse i rikujtoni ngjarjet që ndodhen para zgjedhjeve, në jug të vendit kishte mitingjet Partisë Socialiste, përgatitje për zgjedhje etj. Kurse në veri të vendit, në shumë bashki, kishte protesta, kishte më shumë presion ndaj komisionerëve të KZAZ-ve etj. Kishte përplasje më të forta të policive bashkiake dhe të policive të policisë rendit. Si e tillë, këto zgjedhje për shumë arsye e ndanë edhe krijuan ndarje në përgjithësi. Ilir Meta nuk mund të qëndronte
nuk mund të qëndronte. Ky do ishte pikërisht momenti kur ai roli për bashkues i presidentit do ishte më i nevojshëm, po themi si ngjitja, prandaj e kemi atë rol më së shumti figurativ atje, po që të shërbej si një melhem, si një balsam për ndjenjën kombëtare. Besoj se vërtet edhe anulimi 30 qershorit, edhe caktimi i datës 13 tetor ishin më shumë për ta shfryrë situatën se sa për ta acaruar atë, pavarësisht se situata u acarua dhe eskaloi akoma më tej. Gjithsesi, Ilir Meta është kafshë politike. I tillë ka qenë. Gjone ka thënë, po e vërtet. Gjone ka thënë, okej. I tillë ka qenë, i tillë do të mbetet. I tillë do të mbetet. Nuk mund të kërkohet nga Ilir Meta tani papritur të bëhet një mesia, një jashtë. Po duke qenë konsumi presidencial i rinte veçanërisht ngushtë, po themi të. Me sa duket, po përgatitet të marrë frenat e LSI sërish në dorë. Gjithsesi, përballë një Edi Rame që ka parlamentin, ka KQZ-n, ka prokurorinë, ka çdo pushtet tjetër të mundshëm. Dhe pantallona treçerekse. Dhe me pantallona treçerekse që Ilir Meta bëri një batutë, tha nesër ai mund ta nxjerrë një kartel, tha dhe gjithë mund të themi që nuk kam faj unë. Unë kisha kartelën, fajin e keni ti dhe Fatosnano që morët dhe më sollët këtu ku jam. E ka menduar të çështën e kartelës. Me që ishte këtë pantallona treçerekse. Dakor, të shikojmë në fakt se si do të vijojë gjithçka. Tham të hënën kemi protestën e opozitës, nëse do të ketë lëvizje edhe në kampin tjetër. Pritet natyrisht janë duke proceduar dhe për shkaktin. Po sepse është e njëjta e hënë ku gjatë paraditës do të ketë seancën që i kushtohet zotit Meta, i cili do të bëhet president të paktën derisa të formohet gjykata kushtetuese, kështu që nuk shkon gjikundi edhe ky aksion. Sigurisht. I mazhorancës për ta hequr nuk shërben për gjë tjetër vetëm për ta ngrit pak tensionin që është që tani më do të shikojmë dhe do të komentojmë këtu në Dita Jonë. Për këtë falenderojmë producentin Dorian Kodra, faleminderit siç premte që është me ne. Mirë, pak minuta publicitet tani dhe më pas do të ndryshojmë temë, do të kemi dhe Erionin me rrjetet sociale, besoj kemi kohë. Rrjetet sociale dhe pastaj kemi Gimin dhe këtë roman Zonë Zotrinj nga Ylliet Aliçka. Unë jam duke e lexuar, Olona e ka lexuar. Dhe ne kemi do të flasim pas pak, por me të vërtet është një lexim shumë i këndshëm, kështu që qëndroni me ne për të folur pak për si është valsi i lumturisë. Valsi i lumturisë. Ndoshta kam marrë për ande. Gjithsesi do të japim arsyet pse ja vlen të lexohet ky libër, mbas pak publicitet. Ja ku vime dhe njërë tjetër këtu në ekranin e A2 jemi në Dita Jonë, Zonë Zotrinj, çdo mëngjes me ju nga 7 dhe në 8:45, tani për të folur pak për çfarë është postuar në rrjetet sociale, kemi këtu bashkë me ne dhe kolegun Erion Dushi. Po, do flasim për ato që gumëzhin në rrjetet sociale. Sikurse e di mirë dhe e folët edhe ju qoftë edhe me Rosalbën, jo më larg se dje, Amerika festoi festën e saj të madhe kombëtare tani më, së cilës i bashkohen një sër politikanësh kur vjen puna në Shqipëri dhe të gjithë bëjnë këtë të mirin, të drejtin e marrin për shembull, pastaj kur i kthehen problemeve të vet, asnjëri nuk merr shembull se si kanë vepruar gjithë secili prej tyre kur vjen puna në zgjidhjen e çështjeve, por i zgjidhin në metodën e shtëpisë. Kështu, gjatë ditës së dieshme, unë do ndalem te Lulzim Basha fillimisht për të vijuar më tej me të tjerët, nuk do ndalem te pjesa e urimeve sepse kanë qenë të shumtë njerëzit që shkruajnë në Facebook urime të ndryshme qoftë për Amerikën apo amerikanët dhe të gjithë ndjehemi paksa amerikan kur vjen data 4 korrik. Të dashur miq, shkruan ai, këtë 4 korrik dua ta nis me më të famshmin citim nga deklarata e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk do e lexojmë të gjithë, dihet kjo tani më, mes të cilave janë jeta, liria, ndjekja e lumturisë, vlerat e shtuara, por ai e mbyll të gjithë postimin e tij nëpërmjet urimit, gëzuar ditën e pavarësisë, SBA, Zoti e bekoft Amerikën, Zoti e bekoft Shqipërinë. Ajo që vije të re në postimin e Bashës nuk është data 8 korrik dhe ftesa për në protestën kombëtare, por ne do e shohim tek postimet e radhës kur një sër emrash të Partisë Demokratike kanë dashur të bëjnë thirrje që njerëzit i bashkohen kësaj proteste pavarësisht temperaturave të larta të korrikut. Mirëmëngjes të gjithëve dhe gëzuar festën SBA ka qenë edhe postimi i presidentit të Republikës Ilir Meta, sikurse i ka dërguar edhe një letër presidentit amerikan Donald Trump gjatë ditës së dieshme. Një rast i mirë sot në veçanti shkruan presidenti për të uruar të gjithë komunitetin e mrekullueshëm shqiptar që jeton në SBA dhe që kontribuon fuqishëm për të forcuar lidhjet dhe marrëdhëniet tona në të gjitha fushat. Shqiptarët e Amerikës, thot ai, sot nuk ndihen të lumtur me krizën pa rrugdalje ku ndodhet vendi ynë.
ndaj bëjmë thirrje për një reflektim e përgjegjëshmëri. Ju ftoj të lexoni me vëmendje këtë artikull të shkruar nga një prej personaliteteve të komunitetit tonë në SBA, zotin Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit të Amerikës, dhe ka ndarë gjithashtu edhe mesazhin që ka dhënë ai me rastin e 4 korrikut festës zyrtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, 52 shteteve në mos gabohem, që janë të bashkuara në një. Do zhvendosemi më tutje, ka një njehon tani kur vjen puna tek presidenti, sikurse ju citova edhe gjatë fleshëve informative, mazhoranca është e vendosur për shkarkimin e presidentit, por për këtë do i duhen gjithashtu edhe votat e opozitës parlamentare, për të cilët gjithmonë më shumë ka filluar të vendos kushtet e veta. Dhe kushtet kur vjen puna tek opozita parlamentare janë jo më pak dhe jo më shumë se reforma zgjedhore. Kjo reformë që me sa duket po man peng jo vetëm parlamentin, por edhe parlamentin e shkuar. Albana Vokshi nga ana tjetër e Partisë Demokratike ka dashur të ndalet tek situata dhe pse duhet të protestojnë njerëzit kur vjen puna më datën 8 korrik. Në një vend, thot ajo, ku fletët e votimit gjenden lirshëm, gazetarët nuk mund gjejnë dot vendimin e Edi Ramës për censurimin e medias online. Paketa për kontrollin total të medias, që u miratua dje me nxitim në qeveri pa u konsultuar me përfaqësuesit e medias, po mbahet e fshehtë, shkruan Vokshi. Kjo paketë, për aq sa e njohim ne dhe gazetarët, synon gjobitin e rënd për çdo media kritike ndaj Edi Ramës deri në mbylljen e tyre. Për të ndaluar rikthimin e dënimeve për agitacion dhe propagandë, ju ftoi gazetarët të ngrenë zërin kundër humbjes totale të lirisë së tyre profesionale. Ftoi qytetarët gjithashtu të bashkohen me opozitën në protestën e madhe kombëtare të hënën më 8 korrik në orën 20 para kryeministrisë. Nuk e di se si do shkojë kjo pjesë. Ju kujtoj edhe një herë temperaturat janë të larta, Tanja Porja gjithashtu na e konfirmoi që kemi hyrë në zonën e nxehtë të korrikut, edhe me netët e nxehta, jo vetëm ditët tepër të nxehta. Por shkojmë më tutje me postimet e ndryshme kur vjen puna tek rrjetet sociale. Oriola Pampuri, një tjetër zë i Partisë Demokratike, ka dashur të ngrejë shqetësimin për atë çfarë ndodhi ditën e djeshme në Kavaj, ku pati përplasje mes bandave, një person humbi jetën. Presidenti i Republikës reagoi menjëherë duke shprehur ngushëllimet për humbjen e jetës, por njëkohësisht duke qëndruar edhe pranë familjarëve të viktimës, edhe njerëzve të tjerë që u gjendën në këtë shkëmbim zjarri. Shqipëria, vendi ku jeta e një qytetari nuk është e sigurt as tek qytetari i lagjes, shkruan Pampuri. Sa herë në Shqipëri kanë ngjarje të rënda, përplasje bandash apo viktima si Ramazani ndjer sot në Kavaj, tronditja dhe pasiguria janë ndjesitë më të forta që na përfshin. Gjithashtu ajo i referohet ngjarjes duke dhënë më tepër detaje për ta mbyllur pastaj që krimi i sotëm me një viktimë të pafajshme mund të mos kishte ndodhur nëse qeveria, ministri i Brendshëm dhe policia nuk do të ishin të përqendruar të godasin kundërshtarët politik, të bëjnë terror nëpër qytete, por të parandalonin krime dhe të vendosnin rregull. Është kjo ajo kauza për të cilën opozita gjithashtu do të dalë në rrugë më datën 8 korrik. Zhvendosemi tek të tjera zhvillime. Ish kryeministri Sali Berisha ka dashur të ndalet gjithashtu tek protestat e 8 korrikut, duke sjellë ndërmendje dhe argumente të ndryshme se pse duhet të protestojnë shqiptarët. Nëpërmjet një statusi po në rrjetin social Facebook, ai shkruan se rruga e Shqipërisë për në Bashkimin Evropian është e bllokuar nga narkoshteti apo shteti i mafjes dhe drogës, dhe sjell në vëmendje pikërisht 2 artikuj të cituara nga media gjermane. Ja çfarë shkruan rrjeti kryesor televiziv gjerman ZDF, thot ai, lidhjet e mafjas me politikën po bllokojnë integrimin e Shqipërisë, duke ju referuar kështu Deutsche Welles, ku shkruante se kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev është aktualisht më i preferuar i kancelares Merkel nga liderët e Ballkanit Perëndimor. Ai ishte i vetmi që Merkel priti në Berlin në prag të samitit të Berlinit. Gjithashtu ndër të tjera i vijon akuzat kur vjen puna tek qeveria, por ne do të lëm pas akuzat tani, do ndalemi tek një lajm i mirë i cili është shpërndar dje në rrjetet sociale nga kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj. Një super lajm e cilëson ai, më në fund me rrjet rehabilitimi perëndimor i Lanës me brigje të reja dhe bulevardin e ri me 4 korsi në secilën anë, nga pallati me shigjeta deri në Kashar. Se çfarë i referohet kjo gjë? Banka Europiane e Investimeve ka akorduar fondin, një marrëveshje që është firmosur në Poloni gjatë samitit që po mbahet atje, për 10.4 milion euro, që do të financojë qeverinë shqiptare për mbylljen e këtij aksi tani më, i cili është përfolur kaq shumë, qoftë edhe gjatë mandatit të parë të zotit Veliaj për Bashkinë e Tiranës. Do ndalim tek statusi i fundit që gjem në rrjetet sociale, do t'hidhemi tani në Instagram, atje ku zëvendës kryeministri Erjon Braçe ka dashur të përcjell lutjen e Papa Franceskut për t'u referuar kështu edhe ngjarjeve politike në Shqipëri dhe kësaj krize që ka pllakosur vendin. Lutja e Papa Franceskut sot, shkruan Braçe, drejtësia e barabartë është kauza gjithkund.
Është i qartë, thot ai, kthjellët i fortë nga gjykatësit varen vendime që influencojnë mbi të drejtat dhe të mirat e njerëzve, pavarësia e tyre duhet të qëndrojë larg nga favorizimet, nga presionet që mund të kontaminojnë vendimet që duhet të marrin. Braça e mbyll postimin e tij që drejtësia nuk ka kompromis. Kaq ishte. Faleminderit, e jonë dushim me të gjithë raportimin nga rrjetet sociale zonë Zotrinja, ku i pam disa prej postimeve të disa prej personazheve që po themi komandojnë i forma për një tjetër debatin publik këtu tek ne, por vëmendjen e kanë. Do të shikojmë fotoin ditën më parë, do të themi me Gimin këtu për të folur për valsin e lumturisë, romanin e Yllit Aliçkajt, bazuar në historinë e vërtetë të familjes Popa që në 85-ën shkoi dhe u fut në ambasadën italiane. Mbas pak. Yllit Aliçka dhe valsi i lumturisë është ky libër që ju sugjerojmë për këtë fundjavë, është një libër shumë interesant dhe pse do ta shpjegojmë pikërisht me Agim Baçin që vjen si çdo premte këtu në emision me ne. Mirëmëngjes Gimi. Mirëmëngjes Gimi. Libër shumë interesant dhe vërtet falenderojmë që na e sugjerove sepse Blendi po e lexon, ne kam lexuar, vërtet të mbërthen dhe aq më pastaj kur bazohet në një histori të vërtetë është akoma më grishës, më interesant dhe të bën vërtet, grishës. Gimi, ta nisim aty, pra, përse do t'ja sugjerojmë teleshikuesët tanë këtë libër? Çfarë ka të veçantë Yllit Aliçka në valsin e lumturisë? Jo vetëm thjesht për historinë që ka të bëjë me një të shkuar të vërtet të familjes Popaj, që hyn në ambasadën italiane më njëherë pas vdekjes së diktatorit, por për përshkrimin e holl, për groteskun që përshkruan gjithë rrëfimin e Aliçkës. Imagjino gjithçka fillon me lajmin që vetëm 2 nga anëtarët e familjes morën pjesë në varrimin e diktatorit. Dhe njëra prej motrave i duhej që të shkonte me sekretarin e partisë që të merrte leje për të shkuar në varrim. Po sepse sekretarja ditën punë pas ditëve vonë bashkë duhet të shkonte, jo, nuk pranoi sepse ai pranoi se jo, nuk donte. Ndërkohë, edhe nga këto 2, vetëm vllai i vogël arriti të ishte sepse motra e madhe përzon se i thanë nuk i duan sistemit lotët e tu. Një grotesk i vërtet një dhimbje e madhe, të kuptosh, sot kur e lexojmë neve duket si një gjë shumë e largët, sikur e pamundur për të ndodhur. Po në fakt ato që e kanë jetuar atë kohë, kuptojnë që ishte kaq e vërtetë. Kjo më kujton gjithmonë një moment kur unë e kam përjetuar dhe nuk e harroj dhe nuk do ta shqes nga mendja sa t'jem mund të jetë, që një zonjë që i bërtiste njërës një fëqinjës vetë se kështë vënë buskuj ditën që kështë vdek diktatori dhe e qunte çmenduri që si mund të vësh ti buskuj pra e tillë ka qenë marrëzia dhe të cilën Aliçka e përshkruan duke marrë një histori që tronditi sistemin, vërtet tronditi sistemin më njëherë pas vdekjes së Veolës. Ishte nga ato historitë jo thjesht një kalim kufiri, por hyn në ambasadën
italiane, familja Popa. Në fakt, për ta kujtuar edhe pak edhe për teleshikuesit, sepse për ata që kanë jetuar në ato vite, besoj që kjo është një histori të cilën e njohin shumë mirë, sepse bëri vërtet shumë buj, sidomos në Tiranë. Pra në dhjetor të 1985-s, 6 anëtar të familjes Popa hynin legalisht në ambasadën italiane. Rasti i tyre bëhet një çështje ndërkombëtare për Shqipërinë e vogël e të izoluar të asaj kohe, dhe familja Popa, një familje e thjesht nga Durrësi, pra hyn tinzisht, duke u hequr si turist natyrisht në ambasadën italiane dhe aty kërkon menjëherë strehim politik. Shteti i asaj kohe pëson një tronditje të madhe nga ky gjest, i quan këtë familje i quan kriminal, dhe 6 anëtarët e familjes Popa nga frika e dënimit deklaruan se do të vetvriteshin nëse ambasadori italian i dorëzonte në duart e sigurimit të shtetit, dhe ata u mbrojtën për rreth 5 vjet në ambasadën italiane, veprim që u bë shkak për tensionin e marrëdhënieve diplomatike midis dy vendeve dhe për rkthimin e vëmendjes së ndërkombëtarëve ndaj Shqipërisë, dhe ambasada italiane rrethohet me mbi 600.000 polic për te i brigjeve. Pra natyrisht televizioni italian foli shumë, u angazhuan diplomatët të dyja krave, natyrisht në Itali aq më tepër, derisa mbas 5 vitesh imagjinoni. Do të thënë 600 policë, se 600.000 nuk do të nxjiste në Tiranë rrotull. Megjithatë nuk e di, sepse flasim për kohën e diktaturës kur ishte duke dhënë 600 policë. Paktën nuk e di këtu. Gjithsesi, po shiko, ka një gjë të vogël që duhet të kujtojmë vetëm këtë, që ambasada italiane e kohës ishte ajo që është ambasada amerikane sot, në rrugën e Elbasanit, pra me muret e larta, siç i ka patur, për ata që të krijojmë një ide. Pra, dhe këta vijnë nga Durrësi, tinzisht, sikur janë turistë italian dhe arrin që të futen në ambasadë. Qëndrojnë 5 vjet atje, dhe duhet të kujtojmë vetë diçka, sepse ishte këtë javë dy korriku, e jo më kohët ishim duke marrë këtë libër, sepse largimi i tyre apo lejimi që ata të shkonin drejt Italisë pra mbas 5 vjetësh në 90-ën, ishte dhe ajo çfarë si thua shkaktoi pastaj edhe hyrjen në ambasadat, parjen e futjes në ambasadë si një mënyrë për ta lënë regjimin komunist pas në Shqipëri. 5 vjet janë shumë, fakt, do të thotë që ka qenë një betejë shumë e madhe. Sistemi kishte problem të madh që tiknin këto familje sepse do hapnin pikërisht atë precedent dhe ato u bën si në punës të ambasadës italiane për 5 vite. Ajo që është e veçantë tek rrëfimi i Aliçkës është që nuk e lakë me kaq. Pra nuk e mori historinë thjesht për të treguar ratisjen. Problemi më i madh i këtyre duket sikur fillon me lirim pastaj. Kanë ndërruar gjithkohën një vend të lirë, kanë ndërruar Italinë që do shkojnë atje, kanë ndërruar dhe kuptojnë që atje fare mirë janë ca qytetarë që nuk kanë përjetuar një gjë. Dhe këto habiten sepse ato mendojnë që shumë veta do të jetojnë me dhimbje. Dhe është një thirrje si për të thënë shumicës atyre që kishin kaluar këtë kalvar në përsekuitimesh në Shqipëri, domethënë që u ndeshën me atë lloj moskuptimi, pra të një pjesë tjetër të shoqërisë, ose sidomos tani të një brezi që duket si habi kur ne ja tregojmë ato histori. Ndaj dhe libri i Aliçkës i vë përballë ky lloj valsi, i vë përballë dy kohët, ku ti ndeshesh me lirinë dhe ti kupton që liria nuk është një garanci e madhe që ti do jesh i lumtur. Liria është një mundësi e madhe. Liria është një raport mes teje dhe mundësive tua dhe atyre shanseve që t'jepen, por nuk do të thotë që në momentin që ti je i lirë ti i ke të gjitha. Sepse në fakt nuk ndodhi kjo me ta apo jo. Padyshim që ne shqiptarët deri në 90-ën, domethënë, kurzonin gjithçka me lirinë, sepse ajo i mungonte më shumë se çdo gjë dhe ajo ishte një ëndër, dhe mirë po, edhe ato zhgënjimet e mëdha në një raport që vinë në një shoqëri demokratike, siç ndodh. Dhe për shembull Shqipëria ka kthyer nostalgjike të asaj kohe për shkak se nuk e përballojnë dot lirinë. Nga që në atë kohë kujdesej partia, thoshte shko këtu, shko atje dhe aty duke normale që dikush tjetër të gjente vend në punës dhe çdo bënte dhe pse do të lodhet ai vetëm me këtë gjë. Dhe kjo familje ndeshet përballë një jo cinizmi, por një realiteti të cilin nuk e kishin menduar, por kishin ndëruar krejt ndryshe. Dhe kjo e bën romanin e Aliçkës edhe një histori shumë interesante, por një gjithë domosdoshme për të lexuar, për të kuptuar që jo të gjithë jetojnë me ëndrrat tënde, jo të gjithë jetojnë me hallin tënd, jo të gjithë jetojnë me shqetësimet e tua. Sidomos një kom tjetër, një vend tjetër që nuk e ka perceptuar këtë lloj diktature. Dhe kjo lloj ndeshje është shumë interesante dhe Aliçka me atë stilin e vet grotesk, stilin e vet, domethënë ironik, me ato fjalitë të shkurtra kështu, arrin ta sjellë gjithë ato gjendje, domethënë, dhe e besoj që shoqëria shqiptare sot ka nevojë ta lexojë këtë gjë. Pra, mbasi familja Popa u largua për në Itali, ku filloi jetën e re, të ndërruar 5 vjet paktën në rrugën e Elbasanit dhe ndronin për Italinë, ndërkohë që ishin në Italinë e vogël brenda ambasadës, por edhe në një farë
burgu, për shkak se nuk mund të lëvizin që atje, por thot këtu. Aty nga mesi viteve 2000, një kënd modest gazetes italiane Corriere della Sera u botua protesta një shoqate kulturore, Giuseppe Dossetti i Valori, e cila i kërkonte publikisht bashkiakut Veltron që të hapte një hetim të brendshëm për verifikimin nëse ndaj anëtarëve të familjes së njohur shqiptare janë ushtruar sjellje eventuale jo korrekte. Thot, ndër të tjera, shoqata akuzonte ashpër qeverinë italiane se gjatë shpërnguljes së anëtarëve të kësaj familje nga strea e tyre, policia sanitare kishte përdorur injeksione me qëllim neutralizimin e çdo përpjekje të mundshme për rezistencë dhe nga ky shkak gjatë nxjerrjes nga banesa anëtarët e familjes nuk kishin arritur të merrin as sendet e tyre personale. Pra 12 vjet mbas mbritjes në Itali, ata u nxorën nga shtëpia ku jetonin. Veltroni ka qenë kryetar bashkiaku në vitin 2000, domethënë dhe bëhet fjalë për një histori shumë interesante që ato vetë shoqëria atje u trondit me mënyrën se si i kishin pritur dhe si i kishin trajtuar. Njëra mbytet në Mondra, njëra pra ka patur një fund tragjik psikiatri, po ishin një fund tragjik. Ja, kemi edhe në foto po kaloi ndërkohë. Ishin një fund tragjik, domethënë një nga motrat e vetmja që ka mbijetuar. Dhe kjo e bën romanin Aliçkës një roman shumë interesant, një histori që duhet lexuar. Habitem pse nuk është bërë filme ndaj domethënë. Ka dashur ta bëjë, këtë kam të informacion sepse kemi e di sepse Aliçka i ka domethënë, po të kemi parasysh për shembull parrullat dhe por është bërë film. Ky është një libër që është një bosh shumë interesant në atë kohë, në 85, kur filloi vërtet njerëzit menduan se do iknin dhe këto bën thyrjen e madhe. Bën thyrjen e madhe duke hyrë, duke kuptuar që kufit jashtë dhe brenda ishin thyshëm. Dhe sistemi nuk ka rrinte ta ka pasur përpjekje të mëdha që ky lajm mos jetë publik, mos ta marrin vesh njerëzit, mos ketë gjëra, prandaj dhe këmbgulën me përplasje diplomatike që mos i linin me ik. Domethënë ka qenë një betejë shumë e madhe, domethënë janë marrë sekretar shteti, janë marrë diplomatë, është marrë OKB-ja për t'i pajisur. Mund të thej pak për këtë, Gimi, doja që ta ngisi vetëm pak në këtë ide. Unë mbaj mend, realisht e mbaj mend që kam qenë duke dëgjuar Radio Tiranën ku flitej për ka qenë momentin kur ta u lejuan për që të largoj dhe kishte shumë vëmendje në popull, me shumë interes për të marrë vesh se ç'do të bëjë me ta, pra ne mbaj mend që dëgjonim radion kur familja Popa u la që të shkonte drejt Italisë. Po çfarë mund të themi për këtë dyzimin midis asaj që ata kërkonin, që ishte shumë e thjeshtë, një jetë më e mirë, njerëz shumë thjesht, një familje normale nga Durrësi që shkonin atje dhe gjithë implikimit ndërkombëtar e politik të gjës që këta e shkaktonin një çarje sistemit me këtë mënyrë e gjithçka që ti përmendje OKB-ja gjithashtu u përfshit. Këto dy paralele që ecin njëkohësisht. Sepse gjithë regjimi u investua që kjo mos ndodhte. Gjithë regjimi u angazhua që familja Popa mos tikte. Sepse kjo bënte thyrje, nuk kishte të bënte thjesht me familjen Popa. Krijonte një histori, krijonte një kanal ku njerëzit mund ta mendonin këtë. Si e krijoi në fakt. Po, dhe kështu që nuk kishin asnjë, ato e kishin këtë lloj dienie, sepse e dinin se sa shqiptar ishin gati, sidomos pas vitit 85 ku duke që në sistemi dhe po rënohej, po binte po gryhej nga brenda, domethënë ku ra gjithçka, ku ata nuk e mbanin dot më. Ekonomia ishte që po, dhe po të shohim për shembull që në atë kohë unë pak në rinin time në 90-ën kam qenë 19 vjeç dhe di që në ato kohë njerëzit njiheshin për shembull Blendi ai me pantallonat e kuqe, më thon, Aulona me bluzën gri, më thon, se një veshje ishte, kështu mbaj. Aulona me bluzën gri. Po. Se kështu e mbanin mend, pra një bluzë më kishte, domethënë. Pra dhe kështu që unë besoj që Aliçka ka mundur jo ta lërë një histori thjesht ku u trondit sistemi, por t'i sjellë këto njerëz në kohë. Dhe për t'i bërë thirrje gjithë tjerëve që çdo njeriu për ne që jo çdo kush jeton me historinë tonë. Duhet dim ne t'ia tregojmë, duhet dim ne të përballemi. Liria nuk është një dhuratë, lirin duhet ta fitosh, është një lloj përgjegjësie. Dhe kështu që ky lloj trishtimi për këdo nga ne që ka jetuar këtu që e njeh vetëm mirë pa çuditet me një shoqëri atë që nuk u sensibilizua. Por ndërkohë një shoqëri që ka jetuar dhe as e percepton dot dhimbjen tënde që i duket imagjinat, është duket në filmat multiplikativ që shikojmë ne, domethënë se e tillë ishte jashtë është absurde, jashtë imagjinatës që për ta kuptuar se në Itali ishte jashtë realitetit. Po megjithatë për të ngelur pak sa te ky ylli Aliçka, kemi parë që ka shkuar më së shumti tregime dhe aty është mjeshtrai në ato tregimet e tij. Në këtë roman si e shikon? Për të shpëtuar shumë atyre raporteve që ka romani i gjatë, domethënë, Aliçka mbështetet tek dialogu, atë e zotëron mirë, domethënë, është mjeshtri i tregimit.
Tregimit dhe ai ka një armë që është grotesku dhe ironia, që e luan me këtë dhe e zotron. E nisin edhe e bitisin, si thua, këtë libër. Grotesku dhe ironia, domethënë nuk të lënë të shkruash gjatë. Sepse vetë ironiku dhe ai që bën grotesk duhet të flasë shkurt dhe domethënë në mënyrë precize. Kjo duket sikur nuk jep mundësi romanit që të zgjatet pafundësisht, domethënë. Dhe ndaj dhe duket Aliçka me vetdije, domethënë, si një autor i zgjuar që e di kufijtë e vetes, mundohet të përfundoj, domethënë të frenoj veten te tregimi. Megjithatë ky është një roman që ai ka mundur për shkak dhe se historia dhe ngjarja dhe e ka ndjekur këtë gjë, domethënë dhe dienia për të dy anët, ajo që ka kaluar 5 vjet këtu dhe ajo që ka ndodhur në Itali, domethënë dienia duke i përplasur këto të dyja ka sjell një roman që unë besoj dhe do t'ia sugjeroja, jo vetëm atyre që kanë kaluar atë kohë të diktaturës, domethënë kur kanë qenë këtu, po dhe të rinë që kanë lindur pas vitit 90, do të kuptonin shumë faktikisht. Me qimi këtu pra, tek ata që se kanë përjetuar këtë lloj kohe, kanë qenë për shembull francezët, italianët, në cilat gjuhë ky libër gjithashtu është përkthyer, pra vjen edhe i publik i cili nuk e ka përjetuar në lëkurë diktaturën, sepse Dita Jonë pra të paktën ky roman, por edhe të tjerë janë përkthyer pam që kishte për shembull në italisht quhej Il sogno italiano, është përshtatur pra për ëndra italiane. Sepse ai është përshtatur lexuesit italian. E gjithashtu edhe një botim frëngjisht të librit që Hansen, pra në disa gjuhë është preferuar që ky autor të vijë dhe i flet edhe po dy popujt që e kanë më të kollajshëm janë shqiptarët dhe italianët, sepse edhe libri përfshin dhe këtu atë mënyrë se si edhe ajo. Do të lexoj vetëm një paragraf për të dhënë një disi ja ku e kemi edhe një version frëngjisht pra që quhet Valsi i lumturisë. Të shohësh në mënyrë groteske dhimbjen e tjetrit, është e tmerrshme, burokratik. Të shoh në mënyrë burokratike se ç'dhimi ke ti. Aliçka ka arritur ta sjellë këtë. Burokracinë italiane mba dhimbjes shqiptare. Ky është momenti kur vllai i madh për Evangjeli, i cili është munduar që të jetë në funeralin e Hysni Kapos, është përzën që atje dhe mbërrin në shtëpi tani, ku i thonë si ka ardhur. Kemi nevojë për lotët e tu, i thonë. E ka larguar dhe i thotë i tha që ka marrë leje nga drejtori, por ai më premtoi që të mos bëhe merak, se në funeralin e parë që do të vi, do bëj çmos të më fus ndër të parët në listë. Pra ky do të jetë në funeral. Domethënë, prit gomar të mbi bar. Dhe motra që i përgjigjet thotë, nuk është tamam ashtu, ndërhyri Ileana me flokët e mbledhura me bigudina alumini. Në fund të fundit kjo s'është gjë e vogël. Byroja politike është mbushur me pleq, me ditë e kanë. Nëse të ka premtuar në të ardhmen, çe vret mendin. Edhe domethënë grotesku i byrosë mbushur me pleq që me ditë kanë dhe do të vinë funeral. Është një lloj aludimi domethënë asaj që po vdiste, sepse vetë sistemi ishte pleqëruar në të gjitha, domethënë jo pleqërim se ka kuptim pozitiv, po ishte plakur në kuptimin e keq, lodhur. Po jep të shpirt, kështu që dhe ky lloj dialogu, domethënë që të cilën Aliçka e ka për zemër që kur e luan me këtë lloj asociacioni midis ironisë, grotesku dhe është një gjë, po e gjithë fillimi është jashtëzakonshëm. Shumë e bukur. Do të kishte qenë vërtet një film shumë interesant. E madhe dhe pastaj vjen të trishtohesh edhe pse fundi nuk e ka atë, sepse nga grotesku fillimi ai kalon atë dhimbjen e pamundësisë tyre për të kuptuar nga. Miola, do të kishte një film shumë i bukur, po? Do të kishte qenë një film shumë i bukur. Jo, shikoj. Ti kishim thënë. Jo, vërtet, sepse me Julitin kam njësi dhe kemi folur shumë për këtë libër dhe di që ai është në kërkim dhe di që e ngacmon dhe ai kemi parë në veprat e tija më të shumta janë hedhur në kinematografi, kështu që e përshëndesim Dita nëse na dëgjon, do të kishim vërtet dëshirë ta shikonin filmin në kinema, pse jo, do të ishte shumë interesant. Fatmirësisht përkthimet, domethënë përkthimet e librit të tij janë një lloj udhëtimi shumë i mirë dhe këtij lloj shqetësimi që kemi, sepse ky është një libër që ato që e lexojnë fillojnë vrasin të mendin, ora çka kanë kaluar këto shqiptarët. Pikërisht, pra, pikërisht, por kur është bazuar në histori të vërtetë me vlera më të mëdha. Ndaj dhe ne ju sugjerojmë si një lexim zonën zotërin për këtë fundjavë apo për këtë verë nëse doni, por Dita Jonë pra me Valsi i lumturisë ishte libri i javës bashkë me Agim Baçin këtu në Dita Jonë, si çdo të premte ku ju sugjerojmë një roman apo libër tjetër për të lexuar. Okej, në rregull, ishte gjithçka për ditë të premte, natyrisht për këtë javë. Shpresoj të kemi qenë një shoqëri e këndshme dhe domosdoshme për ju, duke dhënë informacionet e nevojshme për të filluar ditën siç duhet, por shpresojmë fundjava të jetë aq e këndshme gjithashtu. Po, shpresojmë që të jetë nxehtë e bukur dhe e qetë për gjithë ju, ja kalofshi mirë. Së bashku do të shihemi sërish të hënën në mëngjes në orën 7 lëm takim pikërisht këtu në Dita Jonë në A2 Mirupafshim.
Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Saleh. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.